Përshëndetje dhe mirëmbrëma të gjithëve në këtë transmetim, në këtë të diel do të flasim për futboll. Është koha për të folur për hapësirën që i rezervohet futbollit, kampionatit kombëtar të kategorisë superiore. Natyrisht janë zëruar edhe takimet e javës së 30 javë kampionat, përjashtoj supersfidën e ditës së hënës Elmas Termasi i Partizani Skënderbeu, big match e gjitha për të shijuar, por të hënën sipas kalendarit. Megjithatë, rezultatet kanë prodhuar surpriza. Natyrisht klasifikimi ndryshon vendet, gjithçka i referohet një lufte shumë të fortë në verdikte të ndryshme, përjashtoj deri diku edhe çështjen e titullit që në një farë mënyrë për probabilitet është thuajse mbyllur, por për matematik ende jo. Ne do të flasim me të ftuarit e mbrëmjes së sotme, çfarë ka prodhuar kjo javë. Natyrisht do të ndalemi pak tek prakndeshja në VMC, Partizani Skënderbeu, si vijnë këto dy skuadra në këtë super sfidë që më shumë se sa objektive përsa i përket qëllimit të ndeshjes kryesisht për Partizanin, mbart edhe nocionet e kunjit të dy skuadrave që kanë rrugtuar gjatë këtyre viteve përsa i përket objektivit të titullit kampion. Bashkim Tufa, gazetar sportiv në krajon e djathë thimi, në mbrëma Bashkim. Mbrëma. Faleminderit për prezencën në studio. Elvis Sina, specialist futbolli, në mbrëma Sina. Faleminderit. Trajneri Laçit Gentian Mezani po bën punë të mirë, është trajneri finalist i Kupës së Shqipërisë. Shumë pak apo të pak ishin që kishin menduar kualifikimin në Kukës, por luat futboll, një gol në fushën kundërshtare dhe tashmë është finalist bashkë me Skënderbeun e Korçës, pra në finalen e këtij edicioni të Kupës së Shqipërisë. Mbrëma Gendi. Mbrëma. Kam një kolege, është gazetare sportit, pra në departamentit sportit në Ora News, Albana Beko, më mbrëma Albana, moderon Studio Sport në 14:30 çdo ditë dhe në 17:30 gjithçka, sepse sport nuk bëjmë vetëm sot, po bëjmë çdo ditë në këtë ekran dhe tifozë Albana me? Tani, gazetarëve nuk para ju lejohet që të jenë tifoz, përgjithsisht janë neutral, po unë nuk mund ta mohoj që jam tifozë e Skënderbeut. Nuk mund ta mohosh. Baku, pse gjithmonë e bukura përshtatet me të bukurën? Sepse ke thënë që unë jam tifoz me futbollin e bukur. Po, patjetër. Mirëmbrëma Baku. Mirëmbrëma. Aha. Dhe Albana tha, unë s'mund ta mohoj, jam me Skënderbeun. Unë jam. Pse të zun emocionet? Merë qet, s'ka problem. Çat marr qet. Jo, pa emocione. Unë vazhdoj të jem me futbollin e bukur. Aha. Vazhdo ndjes. Dhe ky nuk është opinioni im, por këtë futboll të bukur sot në Shqipëri e luajnë pak skuadra dhe mbi të gjitha Skënderbeu. Okej, natyrisht thjesht për një ngacmim, Edmond Kodra, trajner futbolli, do ta kemi këtu me mbrëma mundi, faleminderit për prezencën në studio, kampionati i bukur i çmendur ta flasim pak më vonë, Argit Çeme, edhe Argitin në fushën e treningut, sërish këtu në studion tonë. Mirë, ne do të shkojmë shkurtimisht rezultatet dhe klasifikimin provizor të kësaj jave, ritheksoj, mungon supersfida, apo është për të luajtur, supersfida e takimit Partizani Skënderbeu ditës në sekundër, për cilët dhe ilustrohet grafikisht në ekran, Kamza Lushnja 2-1, Vllaznia 0, Luftëtari 2, Laçi Kuksi takimi sotëm 0-0, Flamurtarit e Uta 3-1 dhe Partizani Skënderbeu luajnë ditën e hënë. Çfarë prodhon edhe renditja e kësaj jave, apo renditja deri tanishme, pas 30 javë kampionate e kategorisë superiore, Skënderbeu 66 pik në ndeshje më pak, Kuksi 55 pik, Luftëtari është ngjitur në vendin e tretë me 47 pik, Partizani 45 pik, një ndeshje më pak, Laçi e Flamurtari me nga 43 pik, ka arritur me fitoren e sotme Flamurtari skuadrën e Laçit, Kamza 37 pik, Teuta 33 bashku me Vllaznin, të dyja kanë humbur në këtë javë, si Vllaznia në fushën e saj dhe Teuta sot në fushën e vështirë të Vlorës, dhe Lushnja me 10 pik në mbyllje të klasifikimit. Kjo është edhe tabela e renditjes, verdikti provizor për javën e 30 pa takimin Partizani Skënderbeu. Mirë, përpara se të shkojmë të shohim, le të themi kronikat e para, do të marrim shkurtimisht nga një opinion të shkurtër Albana. Po respektoj edhe kolegen. Fillimisht nuk mërziten thuarit, kemi kohë për të folur. Çfarë kampionati është ky i çmendur, i bukur, rivalizues? Ky kampionat më ndoi që është kampionati i surprizave. Kemi pasur njerëz skuadra që në fillim të sezonit kanë surprizuar me paraqitje shumë të mira. Kishim këtu rastin e Kamzës, për shembull, ishte një skuadër që pavarësisht se erdhi nga kategoria e parë, surprizoi. Gjithashtu Flamurtari ishte në vendin e dytë, shumë pranë Skënderbeut, konsiderohej si një ndër rivalet kryesor të tij dhe shohim tani në momente shumë vështira ka një rivalitet të madh për
qoftë për mbijetesë, por qoftë edhe për zonën europiane, kështu që kjo e bën edhe më të bukur, sepse kur kampionati është, okay, vendi i parë nuk diskutohet e merr Skënderbeu, por kur ka një lloj komoditeti, le të themi, edhe kampionati nuk prodhon shumë spektakël, ndërsa mua më pëlqen fakti që të gjitha skuadrat janë në tension. Të gjitha janë në tension, dhe në fakt ka shumë verdikte për të përcaktuar ende. Baku kishe për të ndërhyrë, apo pash dorën auto, jo, kene regull. Genti, finalist kupe, por kjo do të thotë shoh Laçi në shumë, shumë më tension, shumë i prekupuar, duket e ka hipotekuar atë punë finales dhe do mbi gjitha prioritare renditje në klasifikim. Shiko, finale Angele vetëm finale, absolutisht është një diçka e mirë për ne, një punë e mirë që kemi bërë deri tani, por për ne objektivi janë kupat e Europës dhe normalisht në qoftë se nuk arrim dot vendin e katërt, jemi detyruar që të fitojmë, të bëjmë pamundur për të fituar kupën, për kështu që objektivi mbetet Kupa e Europës dhe duhet të marrim ndeshjet në kampionat pa diskutim një nga një për të bërë më të mirën. Mbetet një kampionat surprizash bashkim nëse do të huazoj edhe fjalën e Albanës? Jo, unë nuk mendoj që është kampionat surprizash. Është kampionat shumë interesant. Një kampionat ka një gard fort, sepse më thënë drejtën nuk kemi një etalon që ta krahasojmë që ky është më i miri se sa ai që lam pas. Por kampionati është shumë interesant. Ka një risi do të përmendshëm për shkak. Është era e parë që një skuadër shqiptare, brënda një sezoni zhvillon 50 neshe. Ti Korça? Natyrisht, bëhet fjalë për Korçën. Nuk ka ndodhur ndonjëherë në Shqipëri që një skuadër bëj 50 neshe. Pra në një farë mënyre, kampionati për Korçën ka përfunduar. Pra, ka vazhdon gara. Kjo është gjë pozitive. Paktën në javën e 30, dihet zyrtarisht që ka zbritur skuadra e Lushit, nuk shpëton me fjalë, por gara është shumë interesante për kupat e Europës. Më surprizë mund të bëhet gara edhe në Itali, kjo shnoi Napoli po mbyll ndeshjen 0-1. Po, shumë aty mund të jetë kampionat surprizash. Ngushëllim e Gerti? Jo. Me... Ka mbaruar. Po ishte. Dhe shumë interesante, po bëhet ajo është për të ardhur keq në fakt, ajo lufta për mbijetesë ku janë futur paktën 3-4 skuadra. Gara është shumë interesante. Shumë interesante. Baku, Skënderbeu duket sikur okay në rregull pa ndeshjen e ditës sonë, por në një farë mënyrë luhet në disa fronte. Kemi javë që s'flitet për Skënderbeun, Skënderbeu është. Jo, ti shikoj, ke javë që s'vjen ti në emision është gjë tjetër se në për Skënderbeun flasim. Jo, jo. Apo jo, bisi. Si kam javë që s'vjen. Se mungon ti nuk për arsye objektive ka munguar vetëm një javë. Nuk u fut arsyeve, po flasim për. Po vetëm një javë. Nuk ka. Ka javë që kemi thënë që Skënderbeu është tjetër planet. Von. Skënderbeu sot për sot nuk krahasohet me tani ti u karikove më shumë me që Albana e zbardhi vetë në tifozërisë. E kam thënë që në gusht. Ë qartë. Hapi gjë. Ashtu. Lufta do të jetë shumë interesante për vendin e tretë do të thoja. Mhm. 3-4 është Laçi aty, është luftëtari që është shumë afër, është Partizani dhe ai mini kampionati mes unë do të thoja 3 bashkim se sigur flamurtarin e fitore në sotshme. Sigur shpëtoi. Sigur shpëtoi. Pa i mini kampionati mes Kamzës, Durrësit dhe Shkodrës është dhe ai do të jetë paq pasional sa i për në Europë. Dhe duket sikur janë visi dy kampionate. Kampionati me 3 skuadrat që kur zhbret poshtë edhe ato vendet e Europës që luftëtari, Kuksi, Laçi, Partizani, 4 skuadra për. Ka një përparësi Kuksi. Ka një përparësi Kuksi është. Jo, ka shkëputje, apo jo? Ka një shkëputje, po. Ka, desha shtoj dhe diçka, më falë. Jo, s'ka gjë. Interesante është dhe fakti që kam për shtypjen, që dhe ajo skuadra e dytë që do të shëqëroj Lushnjën, do tjetë në kohotën e 20 pikve. Të mos arrojmë që para 2 vites, 2 edicionesh, me 39 pik, Vazdia ka dale 6-ta. Me 39 pik vjetë, zbriti Tirana. Tani kam përshtypjen që edhe me 40 nuk do mjaftojnë. Nuk do mjaftojnë. Por, ka edhe 6 javë kampionat. Visi? Është luftë edhe në poshën e ditje, po edhe për pjesën e UEFA-s apo Champions-it. Kam shof Gjirokastrën që është në një formë shumë të mirë, unë e pash në ishën në Shkodër. Jam habit, dhe më thënë, sepse
prisa diçka tjetër nga Shkodra, po... E qartë, do të ndalemi dhe aty të Shkodra, natyrisht. Ndërsa shoh treshën e fundit, të cila Kamza, dhe më thonë, me fitore në sosme, sigur, e hodhi një hapë, por ka akoma javë dhe e shoh të vështirë, dhe më thonë, nuk e ndaj dot se kush do jetë në katërmin e dytë. Okej. Mondi, që ndodhë, shkurtimisht dhe Argidi, për para se qëkojmë të kë... Ishte një javë dhe të thoja ku përfitoj Flamurtari dhe Kamza, që rikthejnë dhe fitoret në bas vështirësis, sidomos Flamurtari me problemet, eliminimin në kup, një javë vështirë dhe të thoja. Kamza rikthejnë dhe fitoria pas loret mira, por duhet rezultati dhe arriti një ndeshje që mendoje e letë, por nuk doli ashtu. Por, dy skuadrat që përfituan më tepër, pastaj duhet veçojë edhe fitoren e luftëtarit në Shkodër. Luftëtarin e kemi dashurinë vetë, e kuptoj. Pastaj barazimi me Laçin, një mini derbi do të thoja, që edhe pas kupës vazhdojnë sfidat me njëri tjetrin, edhe ndajnë paqe sot. Ndajnë paqe. Argit. Unë do thosha që pavarësisht se ndeshja më e bukur e javës së 30 është nesër, këto katër ndeshje kanë prodhuar një futboll të bukur dhe një futboll interesant. Skuadrat janë përpjekur që të japin maksimumin, sepse objektivat është i dijen, dikush kërkon e Europën, dikush kërkon të shpëtoj, por mendoj që lufta për mbijetes është më e vështirë se sa lufta për Europë. Në Europë shikoj dy, ose më themi tre ekipe, që mund të arrinë objektivit. Një loj për është. Tre janë për të qitë një, tre janë për të nxjerrë. Ajo që duat të themë është Lushnja, pa vërsisht se tashmë karën nga kategoria, respekton karën, edhe luan futbol. Luan futbol. Edhe diçka, dohet, se nuk jam i qartë për këtë, nëse finalisti i kupës... Nuk shkon. Nuk shkon, kanë ndryshuar regulore, kanë ndryshuar finalisti i kupës. Nuk shkon vëndikatët, shkon vëndikatët. Mirë, edhe pse, unë do të shkete kronikat, po pse Elbana Skënderbeum? Kam përshqipjen e tonë Tirana, Partizani, Dinamo, tre marka të rënda. Skënderbeun, sepse, okej, të ka pëlqyer në këto vite, apo çfarë? Pikërisht për këtë, për moshën e vogël që unë kam, sigurisht në krahasim edhe me gjithë panelin këtu, në momentin kur unë fillova të bëhem tifozë dhe të ndjek futbolin, ishte Skënderbeu on top, kështu që është gjithmonë dëshira që të ndjekë skuadrën që është trendi i momentit ose më i miri. Pastaj, kuptova që Skënderbeu ngriti stekën në futbolin shqiptar edhe ngriti shumë lartë standartet, sepse ne e dim që futbolin shqiptar ka pasur problematika që në pagesa, që në mënyrën se si luaj, apo në gjithçka organizim, dhe ishte një skuadër që erdhi me një strategji tjetër, me një president i cili punoi fort, e marketoi shumë mirë, kështu që tashmë ka shumë arsye të tjera për cilat unë jam edhe tifoze Skënderbeut. Nuk është thjesht çështja edhe fakti që është një skuadër e mirë dhe që prodhon rezultatet mira dhe që ka marrë shumë tituj e tjere tjere. Okej, mirë, edhe kjo është një argument, natyrisht trendi, sepse projekti Skënderbeut ka rezultuar efikas, jo thjesht në fush, jo thjesht në trofe, por edhe aspektin e të bërurit biznes, marketing dhe jo vetëm. Pavarësisht problematikave tjera që Skënderbeu metet në angth në këtë edicion se qëfar do të vendosë drejtësia ndërkombëtare për të. Shkojmë qojmë dy kronikat e para, Laçi Kuksi 0-0, vetëm pak ditë pas eliminimit në Zeqir Ymerin Kukës, ku Laçi gëzon të drejten për qenë finalisti këtë edicionit Kupës Shqipëris, këthet luaj në Laçi në fushën e ti nuk ja del, do të fitoj, kemi trenerin Laçit në studio, do të ndalime me të, naturisht Kuksi mund të ketë pretendimet e veta, por 0-0 nuk ka fitues dhe kjo ndeshje nuk ka dhe gola, dhe pasaj do të shkojmë të shofim takimin e Shkodrës, ku luftëtari i vëndit të tret fiton në Shkodrë, ka kazus dhe vazhdon të thelohen të kompromentohen pozitat e Vllaznis, përsa i përket ati kampionati ku një skuadër do të shoqëroj Lushnjën një kategori më poshtë. Ndjekim dy kronikat dhe vim pas pak. Mirë, këthejmë në studio, natyrisht do të ndalemi tani tek katër skuadrat. Laçi Kuksi, një rithekësoj edhe njerë, vinin të dyja skuadrat, kalendari i kishte rezervuar sërish për Ballë, Genti nuk ja dollët dot, ndoshta ishit deri diku edhe në, dhe të themi në natë presionin e rezultatit luftëtarit në Shkodër, një farë mënyre, por keni humbur pak shkallë në klasifikim, jo shumë, po kalendari shumë jashtë për tash i kampionatit i tillës. Qa ndodhë?
Mendoj që kemi humbur, do të thosha pik me Luftëtarin dhe me Partizanin. Po ashtu dhe me Durrësin pa diskutim, sepse nuk u çudi që një 0-0 me Kuksin në Laç. Kuksi është një skuadër e fortë, një skuadër që në këto momente është ndër më në formë. Por në qoftë se ne do të kishim të paktën do të kishim marrë barazime në dy ndeshjet e shkuara midis Luftëtarit dhe Partizanit, unë mendoj që do të ishim më lart në këto momente dhe do të kishim dhe motivimin do ta kishim ndryshe. Pa diskutim që presioni rritet nga ndeshja në ndeshje sepse ngelin dhe shumë pak ndeshje, pra 6 ndeshje dhe na duhen pik për objektivin që kemi, pra për vendin e katërt. Dhe kjo le të themi kam përshtypjen unë, nuk dua të ushtroj trysni, se kështë e ushtroj unë trysni këtu, po më shumë se sa një finale, le të themi, pozicioni më delikat vjen me njerë javën ardhshme, Vllaznia Laçi, një ndeshje që o do ju largoj përfundimisht nga jo zonë që kërkoni, ose do bëhet një 4 orë tjetër. Shiko, është ndeshje vështirë, nuk diskutohet, Vllaznia ka nevoj për pik, po dhe ne kemi nevoj për pik. Unë mendoj që do tjetë një ndeshje luftuar dhe do tjetë një ndeshje bukur. Pastaj, shpresoj të fitojmë ne, por do t'jallën fushës, fitojmë i miri, pa diskutohet. Duket Bashkim Laçi një skuadër që, okej, në regull, e administron shumë mirë sezonin, e pasere dhe prapë, shkonë finalet kupës Shqipërisë. E ka specialitet. A? E ka specialitet. Duket sigur një njës shumë i mirë dhe në pozitat komode. Shiko, Laçin realisht në krasur me këto Tirana, Partizani, është një skuadër e vogël, modeste, në qytetit vogël, por që ka arritur që historikisht marit maksimumi. Por t'ju rikëcër kësajt, ndeshjet sot me, unë kam përshtypje, që ka shijuar shumë, ishte një super ndeshje. Më bukur se sfida e kupës? Kupës, pa dyshim, pa dyshim. Sot ishte një ndeshje shumë e bukur. Të ka shijuar një ndeshje që s'kishte asin gol. Pikrisht, shiko, zakonisht, kur s'ka gola, nuk kanë shijet ndeshje. Po kjo ishte një barazim që të mbajnë të 90 minuta në tension. Natyrisht, unë e kam... Po, këtë qifte kemi parë 3 herë rata, zdi shumë shpejt. Për 14 ditë e kemi parë. Unë mendoj që loja e skuadrës Laçi ka ardhë në rritje. Po ta krasojmë ndeshjen e parë të kupës, 0-0 në Laçi. Krasuar me këtë, sot Laçi ka qenë shumë më lartë. Të paktën në kundërshtrimin tim. Ma dje do thosha dhe më lartë, se sa ndeshja e Kuksit që u shënua një gol dhe nësajt golit u kualifikua. Paktën nga ana cilësore, luftës që të regojë skuadra laçiane, e dënoj, sepse futboli ka dhe pak fatë, nuk pati fatë, sot. Sepse të dyja skuadra rastet ju kryon, të dyjave, më tepër natyrisht skuadrës Kurbinase, u afrua shumë më tepër, edhe ishte afër fitores, por futboli i tillë është që kryojë të rastin, nuk ka rrinë të shfrytëzosh dhe përfundon ndeshja. Po ndeshja ishte shumë e bukur. Shumë e bukur. Baku, janë dy skuadra, okej, në letër, dikush mund të thotë edhe klasifikimi, jep pak më shumë predominancë Kuksit. Janë dy skuadra, edhe pse Laçi dolin finale, dy skuadra dhe i dikut njita? E kam shijuar live. Edhe ti e ke shijuar? Live. Se e kishe shijuar dhe Bashkimi? Live, dakor, të regu. Në stadion. Dhe vërtet ka që një ndeshje shumë e bukur. Ka që një ndeshje shumë e bukur, për herë të tretë brënda muajt pril neutralizohen në një barazim. Po? Sot Kuksi ishte më mirë pjesën e parë. Krijoj më, por dhe pjesën e dytë, kishte, do më, Laçi kërkoj më shumë fitoren. Por mendoj që në tërsi ishte një 0-0 që ju përgjigjë nivellit të takimit. Do më, për mua është një rezultat i drejtë, dhe Laçi realisht ka bërë, pse them e kam shijuar? E kam shijuar sepse ishte koha ideale. Fusha e stadiumit Laçit është ndër fushat më të mira në Shqipëri. Mime, kur flasim për infrastrukturën në Baku, du nga një defurë, flasim për futbol. Jo, shumë e nësishme të luash në fushë. Të luaj mos në dilë të fakti që, okej, luaj do lësh fushë e vështirë në Kukës, okej, kemi diskutuar, dakor. Kushe thato? Mi pra, nuk e the, dakor. E kam shijuar nga gjitha komponentët, kishte tifozën në stadium, dhe realisht do në thënë që një rezultat për mua që ju përgjigjë ndeshjesh. Për mua, barazimi ishte rezultati me i dhe. Mundi, si do që të ndodhi prap Kuksi nuk e mund do të Laçin.
edhe pse mund të ketë brenda ato pak situatat kontestuese që nuk mbarojnë kurrë në futboll, prap nuk e mundot. Mori faturën e skualifikimit, prap vjen në Laç, nuk e mundot. Këtu do doja ta filloja pak bisedën, ka bërë një kualifikim me që kemi Gendin këtu sot, edhe ta uroj, një kualifikim fantastik do thoja, me gol fushë kundërshtare dhe duke qenë disavantazh me gjitha, ka reaguar në Kukës dhe ka arritur ta kualifikoj skuadrën në një ndeshje jashtëzakonisht të vështirë. Për të dalë te ndeshja e sotshme, do të thoja që ishte një ndeshje e hapur dhe i bashkova mendimit bashkimit, që ishte një ndeshje me raste, vetëm goli i mungoi kësaj ndeshje. Më pëlqen mënyra se si luan, duket si thuash dora e trajnerit të skuadrës Laçit, marrën e Gendit aty, skuadra është më sulmuese. Unë e kam shprehur edhe këtu para dy javësh në studio, duhet me që kam Gendit duhet ta pyes pak skuadrës Laçit, i ka humbur pak agresiviteti, që është një pjesë e saj, ka hyrë më tepër te cilësia, po unë do të sugjeroja, është dhe si një lloj fushë që duhet më tepër aktivitet. Okej, okay, një sekond, mundi nuk duhet të ndërpres. Por do të shtoja që kur ta pyesësh e pyesim. Sugjerimi me pyetjen janë dy opsione të kundërta, e marrin përgjigjen te pyetja dhe pastaj te rekomandimi. Po. Edhe do të shtoja që shikosh duke pas parasysh që skuadra ka cilësi, normal që luan loj sulmuese, loj të hapur dhe loj për të fituar, duke pas dhe cilësi brenda, normal që do shikosh sa më lart. Po da kemi parasysh ndeshje në arkun e 90 minuta, mendoj që ishte një rezultat i drejtë. Rezultat i drejtë i fushës. Të dyja skuadrat kishin mundësi për të shënuar. Gent ka humb agresiviteti? Shiko, ndoshta, më parë Laçi në vitet e shkuara, do të thosha, ka pasur lojtar me më shumë eksperiencë, lojtar me moshë mesatare më të madhe dhe pa diskutim, ndoshta dhe më pak cilësor, dhe agresiviteti ka qenë arma e tyre e fortë. Në këtë moment ne kemi në skuadër një element me cilësi dhe pa diskutim që i mëshojmë faktit që duhet luajmë futbol, të tregojmë futbol të bukur dhe duke pas dhe quna të rinë që agresiviteti bën mirë, nuk diskutohet dhe sot e kemi treguar disi agresivitetin, por mendoj që cilësia është ajo që fitonë futbol. Pashkim, qëka? Të agresivitetin dalimit? Po i këthem të prapë Laçit, të paktën si e mendoj unë, më i vjetëri, më i mëshuari të Laçit, duke përjashtuar presidentin, është Gendi. Pas Gendit vjen Sergjini. Skuadra e Laçit është një skuadër që ka 2 apo 3, më zgaboj Gendit, lojtarët e ekipit kombëtar Shpresa. Pra 21 vjeçar. Është skuadra me moshën mesatare më të ulët në raport me gjithë tjerët. Pra është një skuadër që është formuar tani bashkë edhe me Gendit. Dhe unë e mendoj, të paktën nga përvoja, dhe më duket se kam drejtë, kush e rref Laçin, shkon në Europë. Kjo më duket gati kështu si është... Në shkon Partizani në Europë? Po e rrafën. E rrafën, pra? Mundet. Pra, është një skuadër shumë solide dhe kjo e menaxhon shumë mirë vetën e saj. Dhe ato hapat falsi që ka bërë Laçi që foli Gendi për hapat falsi, nuk e di a është apo jo, për mua... Ka të bëj shumë... Lufëtari dhe Partizani, tha. Po, ka të bëj mungesa e Selmanit. Mua më duket që me rikëthimin e Selmanit, sepse a jep një siguri fantastike mbrojtjes, apo jo dohen... Shiko, portieri Vata pa diskutim që... Jo, pa ju në... Ne e kalenderuar për atë pjesën e ti, por nuk ka pasur ndeshje, pra një portieri ri dhe aji, dhe pa diskutim që vështirësia rritët dhe... Jo, po, dhe mbrojtja vetë... Jo, vetëm që Selmani është absolut, po dhe mbrojtja vetë me rikëthimin e Selmanit me një siguri tjetër, dohen... Skuadra ka marrë një siguri, sepse normalisht Selmani është një lojtar që një portier që mund të luajmë shumë thjesht dhe me këmbë, është një portier modern, do të thosha, i kohës së sotme, dhe normalisht i lehtëson gjërat për mbrojtjen dhe motivon edhe goxha gjatë gjithë lojës me eksperiencën e tij që ka. Tashmë është viti i tretë që luan, mendoj, tek Laçi dhe ka fituar goxha eksperiencë. Është një portier, mendoj që me të ardhme shumë të mirë për para dhe pa diskutim që kjo është një ndër arsyet që skuadra këto dy ndeshje ka ndryshuar marsh, ka ndryshuar ritëm dhe ka ndryshuar edhe mentalitet, mendoj. Dhe pastaj ta bëri mundi se komplimentet zbojnë në sy, do më në që që... Mirë, i vazhdojmë komplimentet dhe analizat.
Nuk është ko komplimente, Zgendi ka një finale për të luajtur, po ka edhe 6 ndeshje të tjera. Pavarësisht, dëgjoj, e fiton se fiton finalen, e kap se kap Europën, ka bërë punë të mrekullueshme. Nuk ja ka mohuar asgjë. Jo, publicitet vin pas pak. Okej, vazhdo. Naturisht, vazhdojmë flasim pak për Laçin dhe Kuksin. Kuksi që ka një blindim të pozitave në vendin e dytë në superiore deri tani, një pikë deri diku, nuk ka kënaqur asnjë nga palët, por le të themi ka qenë rezultati drejt i fushës. Apo Alban e ke ndjekur në një farë mënyrë ose sa kohë ke pasur për ta ndjekur ndeshjen? E ndoqa ndeshjen, të them të drejtën, unë mendoj që ishte më tepër dominant skuadra e Mezanit në këtë ndeshje. Mendoj se Kuksi erdhi me presion më të madh, sepse i duhet merrte një ndeshje revanshi nga skualifikimi në Kupën e Shqipërisë, duke marrë parasysh edhe presionin që presidenti Gjici i vuri këtij ekipi, pra ishte sipas asaj çfarë u tha dhe nëpër media, Kuksi ishte i detyruar që të fitonte 3 ndeshjet, kështu që unë mendoj që të tilla presione shpeshherë duke dashur të jenë pozitive kthehen në bumerang dhe bëhen negative, sepse ekipi emocionalisht është më i frustruar dhe nuk mund të jap maksimumin. Mendoj se kjo ishte edhe një ndër arsyet pse Kuksi ndoshta nuk e gjeti veten ose nuk arriti që t'i finalizon të rastet. Përsa se po t'gjoja pak edhe këtë pjesën e agresivitetit, në fakt, që e nisi edhe Mondi, po, me thënë drejton mua, nuk mu duk shumë jo agresive skuadra e Laçit, sepse duke marrë parasysh dhe këtu dojë atë fisja pak edhe trenirin me Zani, duke marrë parasysh atë rastin, atë ndërhyrjen e gurit, gja agresivitet të duk, si me ndoni ju, ishte rasti diskutushëm për penalti. Do ta shohim. Po. Shikoj, nuk e kam parë, realisht nuk e kam parë dhe dua ta shikoj, pa diskutim që sot kemi treguar disi agresivitet më shumë se herët e tjera dhe mendoj që kemi bërë mirë që e kemi treguar, por kjo duhet ndodhi çdo ndeshje duke treguar dhe futboll dhe agresivitet, por unë shpjegova duke pasur një moshë të re në skuadër, është e vështirë që çdo ndeshje të motivohen lojtarët në të njëjtën mënyrë për të qenë agresiv ose diferenca e moshës bën ato ose eksperienca e bën këtë gjë. Të gjë. Visi, duket sikur edhe nga gjithë përvoja gjatë gjithë këtyre viteve, më krijohet mua përshtypja Laçi vjen një moment që aq më tepër në skuadrat që ka përballë dhe të fortë aq më tepër kur ka dhe Kuksin. Po pa e personalizuar si sfidë. Do dhe fiton. Jo se s'ka dashur e s'ka fituar, kur i përshtatet një objektivi. Qoftë dhe pjesa kupës pa dhe sot, bëhet i pak alushëm. Laçi ka shumë vite, dhe më thënë, të paktën 5 vite dhe funit që dhe më ndeshjet që ka pas me ekipet forta, gjithmonë i kanë dzirë, dhe më thënë, është të reguar një ekip i matur në kuptimin që nuk e kësaj kalquar ndeshjen, apo mire në shumë raste ka dalë dhe fitimtar. Dhe më thënë, rasti i Laçit mbede për të përmëndër për arsye sepse gjatë këtyre viteve, se me që dolem ke agresiviteti, Laçi ka qenë jo agresiv, po që me thonë në lafe më tash, pra dhe më thonë të thytë në mes, dhe më thonë të gjithë lojtara që ka qenë Laç, dhe më thonë nuk u botë të fjalë për të fitu në kuptimin nga presion e i masë që ka pasi ti Laçi. Sot shofim një skuadrë, apo këto vite, më falë. Këtë janë mes në aspektin sportiv. Okej, jam dakord me ju. Bako më vigilent. Këto vite, Laçi, që në momentin që fusha u rregullua bëre, me lojtarët që ka afruar presidenti, në më kanë qenë gjithmonë lojtarë me cilësi, kanë qenë lojtarë të cilët kanë qenë me eksperiencë në për ekipet që kanë luajtur në Super League, dhe kanë ndryshuar komplet ajo faqa e Laçi. Laçi nuk është më ajo që thëmë, delja e zezë që shkoja atje dhe me frikën se unë ka përjetu vetë të mëndë... E ty s'ka thë njerin me? Pa, kjerë. Keni lonë një për e për e për e për e për e për e ekipit për ekipit. Po, lojtarë që kanë qenë shumë tash për të më thëmë në kuptimin e ndërhyrjeve në fush apo atje tjerë. Sot shofim një ekip i cili... Televizuar si skuadrë. Po, sot shofim një ekip i cili pretendon për zonën UEFA, është në finalit kupës, po disa vita rrjesht që, dhe më thënë, është finale, ka fituar kupën, dhe më thënë, asjerë, dhe më thënë, nuk e ka toleruar këtë pjesë, sepse e dinë edhe ato që pjesën e kampionatit është shumë vështirë të afrojë. Po dhe është një osimje. Por,
një njohësi mirë edhe jetësisë kupës. Ka kaluar domethënë me sukses. Argit, si çfarë ke evidentuar ti që ndryshua në këto dy sfida, nga e mërkura tek e sotmja? U luajtën Kuksi Laçi, Laçi Kuksi. Sa i përket të dyja sfidave? Ndryshime në dyja skuadrat? Përveç se shtubina që mungonte në këtë ndeshje. Ndryshime në rreshtim. Po, skuadrat e kanë nisur me rreshtimin e zakonshëm, Laçi është rreshtuar 4-3-3, nësa Kuksi është rreshtuar 4-2-3-1. Përsa i përket lojës e sotme, dua të them që Kuksi e nisi lojën më mirë, presoi lartë, e arriti ta kërkonte golin që në minutat e para me gurin, për fat të keq, domethënë nuk arriti të shënonte sepse rastet ishin të pastra. Me kalimin e kohës Laçi po merrte terren, po merrte frenat e lojës, po e qarkullonte shumë mirë topin. Kjo është një gjë që është e dukshme te Laçi, luan futbollin e bukur, luan në zonat të ngushta, e qarkullon shumë mirë topin, ka lojtarë që janë të shpejtë si Uzuni. Reginaldo është ai që shpeshherë është kërcënim i vazhdueshëm për mbrojtjen, por Laçi sot ishte edhe pa fat, me thënë drejtën. Unë e pash këtë ndeshje të sotme, pjesë e parë foli për Kuksin, ndërsa pjesa e dytë foli për Laçin. Duke parë dhe mungesat që kishte skuadra e Kuksit, si Shamedin në qendër, po ashtu edhe Rumullaku në krahun e majt, mendoj që këtu pati disa probleme skuadra e Kuksit, sepse në krahun e majt Imami nuk është në pozicionin e tij natyral dhe e vuajti këtë pjesë. Por mendoj që rezultati sotëm është i drejtë, barazim, gjë që nuk i intereson Laçit për objektivat që kanë. Ndërsa Kuksi arriti ta merrte atë që donte të merrte. Ndoshta dhe jo plotësisht. Por ajo që duhet isha për ta theksuar ishte që Laçi ishte akoma më i motivuar si ekip, sepse ishte vinte nga një rezultat pozitiv dhe domethënë e kërkonte lojën e bukur, e kërkonte golin në mënyrë natyrale. Si në mënyrë natyrale? Kërkonte golin. Jo, e kërkonte sepse provonte nga krahët, provonte të filtronte topin në zonë, kishte të gjitha mënyrat, pavarësisht se nuk e arriti. Nuk e arriti. Mundi. Kishte dy rreshtime, të pyes agentin, dy rreshtime të cilat i përkasin dy sfidave me specifika të ndryshme. Po, këtë do e shoja, nuk është pak të eliminosh Kuksin, tre ndeshje rasti, konfirmohet skuadra e Laçit që kalon turin, edhe Kukës, e ritheksoj, po do e shoja, duke pas parasysh të gjitha, po të kemi të shikoj me ecjen e Laçit, në javët e fundit, kalon pik. Tashi, rezultatet janë ato që të bëjnë diferencën këtu, po do të kemi parasysh që edhe diferencët janë shumë ngushta, ndërmjet skuadrave. Dhe duke mos marrë pik, dashje pa dashje, ka qenë dhe objektivi kryesor që e ka rritur me Kuksin në një ndeshje jashtëzakonisht vështirë që e përsëris në Kukës duke e kthyer rezultatin. Edhe për këtë doja të shtoja që skuadra përgjithësi, si Laçi edhe Kuksi me fjalë ndeshjen e sotme kanë marrë atë që kanë merituar, por megjithatë po të kemi parasysh janë edhe 6 javë lojë dhe 18 pik. Gjithçka është e hapur. Çdo skuadër në një kampionat ka uljet e ngritjet e veta. Laçi prodhon lojë, është në momentin jo të pikëve, do të thoja, sikur skuadrat tjera të kemi parasysh Partizani e Merralli, ato kanë objektivat e tyre, nuk është e lehtë të fitosh me ato dhe nuk e quaj një hap mbrapa. Çdo skuadër luan për të fituar, po të mundi dhe Partizani edhe Luftëtari janë skuadra rivale që edhe ato pretendojnë. Dhe diferencat janë shumë të ngushta ndërmjet skuadrave, po nuk dhe 100%, po si e koncentruan çdo ndeshje, çdo minutë, është shumë e vështirë të marrësh, të arrish objektivat edhe e kjo pjesë ngelet që motivimi mbajtja në tonus e skuadrës, dashje pa dashje kualifikimi me Kuksin të në një vetë kënaqësi të çon. Profesor, mos ndoshta u kam përshtypjen që mund të kishte tjetër lojë pa patur 90 minutat e kupës të mesjavë. Ndikoi pak rendime kondicioni fizik? Jo, absolutisht. Unë mendoj që sot kemi bërë një ndeshje shumë të mirë nga ana fizike. Nga ana fizike. Domthonë pak ka ndikuar ajo. Domthonë skuadra ka qenë e ka përballuar. E ka përballuar jashtëzakonisht mirë sepse në momentin që skuadra pjesën e dytë rrit presionin, rrit ritmin,
shtohen sulmet, unë mendoj që tregon që gjendja fizike nuk është e keqe, pra është një gjendje fizike e mirë. Mirë, shohim pak rastin, një sekondari, shohim pak rastin e Gurit që pretendon për 11 metrës kuksi, një moment dëryrje, ta hedhim edhe në ekran, edhe këtu të paktën për panelin, ekran e madh, momenti moviolës pak le të them. Mbrojtësi po të dy janë të dy që po shtyhen me njëri tjetrin, sepse markimi i qaqit në këtë moment, në këtë rast kur ishim në godinë standard ka qenë një kundër një me Gurin dhe ka qenë një mendoj një gricje të dyve midis njëri tjetrit. Thjesht një moment. Ha Albana, të kishe pak dilem, tani shikohet më afër profesori në fushë apo gjithë trajnerët në fushë në një farë mënyre, po tani shikohet edhe më afër. Tani ishte siç është histori e vjetër. Bakuni sekond, ta dëgjem. M'fal. Nuk jam kompetente për ta gjykuar nëse ishte siç është. E bëra atë ndërhyrje vetëm për t'treguar që un pash vërtet agresivitet në lojën e Laçit. Siç edhe kjo pamje të tregojnë kartazi që kishte. E po tani visi përdori shprehje tjetër. Baku. Kjo është penalti Sade. Mirë, tani. Okej, dakord, një sekond. Një minutë, dakord Sade, po si mas meje, shtohet lutem, këtë që t'jemi... Po, pëse duhet të shtohet e si pas meje, po pyt mua. Dakord, aty po t'pys. Jo është penalti. Pse? A je kam bajt që, duhet... Shohim. Shikohet, kemi... Shikohet, edhe kur bie në to... Dakord, dakord, në regull. Dhe respektojsh me një jotë, kemi shumë të rrëshmë... Qarçani, ajo është mundje klasike, është penalti. Dakord... Arsye që e thash që mbrojtësi duke kam pa fare topin, a qenë një kohës me duke pa Gurin, sepse është pika më e fort e Kuksit me Kuk. Mënyrës e si është lidhur Guri, ajo është për mua është faul dhe është penalti. Êshtë penalti, bashkim. Në këto piporta unë kundështari, po vetëm shikoj Gurin, hele si ta markojnë me gjithë mënyrat. Fakti që e bënd më penalti, do të thoja, bëjnë të shikojë dy mbrojtësit e Laçit, nuk shikojnë topin fare dhe vetëm mundohen të pengojnë Gurin. Pavarësisht se me Zani tham fillim që e ka nisur faulin fillimisht ai, jo, unë tash janë të dy bashkë. Po, janë kapur, por pozicionimi jo një është. Ne markimi një për një normalisht. Penalti asë njëherë së është në lojë në ajë. Por mendimi personal jepet penalti edhe nuk ka... Jo, lërsoj nuk diskutojë fare. Ato nga cmimet ishin nga gjithë lojës, apo jo, ne e pamë, dhe disa herë arbitrin dërryrë që të një gjithë kohës pa diskutim. Guri është një lojtari fort në ajë. Ajë lojtari la që të kujdes dhe për Guri, nuk e la bintë të në tokë mirë. E shoqëroj që të në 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 Pavarësisht se sot skuadra Laçi doli barazim, e rëndësishme është që prodhon loj. Duke prodhuar loj, javë pas jave, këto javë që kanë ngelur, mendoj që edhe rezultati do të vi. Me gjitha të kryesore është që kemi një sulmus, Reginaldo, që ka pasur disa probleme, merita e presorit është që është motivuar nga ana psikologjike dhe shohim që Reginaldo është rikthyer edhe po bën shumë mirë për ekipin. Dhe kjo është merita pa diskutueshme e profesorit dhe e stafit që kanë arritur ta motivojnë edhe t'i japin impulse të reja për ta shpën garën dhe në fund. Okej, mirë, që ka bashkim? Nga që kemi Gentin këtu, po flasim shumë për Laçin dhe Kuksi po e lem pak anash. Jo, nuk e lem anash, faktës të humbi të drejtën e finales, sot s'mori pik, me gjitha të humbi të pikët. Bilancet bëhet në fund, por unë do thosha diska që Kuksi 2017-ës me Kuksin në sotëm, ose më sakë, Kuksi Milinković, dhe pa kult ka një ndryshim të cilësor. Largimi Bakajt nga Kuksi, kanë zirë në evidencë Guri. Guri aty ka qënë dhe fazë dhe parë. I kërishtë. Sot për shumëm, kishtë drejta i qaqi. Reziku ishte Guri. Dhe Guri është, jo vetëm gëllëshënusi më i mirë, po është sulmusi më i mirë që është në qarkullim sot. Të bëjë një ndërhyrje, vetëm në lidhje me Gurin, nuk është faj Gurit, se edhe sezon e ka duar. Të dëfushke ka fillu Kavaj. Jo, s'kam faj lidhje me Kavaj, po flasë në lidhje me atë që e njësë e ti. Edhe sezon e ka luar, nuk është faj Gurit, se këtu jemi të ranjera që së shlonë mundësia, edhe kërë e shlonë mundësia... Pa dyshim, pa dyshim. Ka lidhë me rratë që i thalë e talë prapë ke kjo, ke Milinkovici. Pejq, ka qenë dhe pejq për para, aty ka qenë Guri. Nuk e pas një pejq para, ka qenë shumë e vështirë. Ishte dhe Bakaj... Mënyra se si lunë të Kuksi, me një pikë referimi vetëm pejq para,
edhe kur ka luajtur Guri, ka luajtur jashtë pozicionit vetë natyral, një trajner i arrit cilësi futbolistit duke i morë maksimumin, duke e vënë një vend ku jep ai maksimumin. Si rregull. Dal prapë te Miglovici, me nisë Milinkovicin, prapë edhe për mendimin tim Milinkovic nuk ka luajtur rolin e vet. Po, ka luajtur me sulmuesi djathtë, me sulmuesi djathtë. Ka luajtur ndaj krahut. Edhe Alla Pakultit, ka ditë ti marrë maksimumin. Ti marrë ta vënë në vendin e duhur Gurin, edhe është ky Guri që shohim sot. Ky sot kë doja këtë, domethënë ky është sot në qarkullim sulmuesi më i frikshëm. Po, do të kisha identitet. Jam i bindur se dhe e tha pak Genti kështu. Qaqi ishte një për një. Sot nuk luhet më futboll një për një. Por duke e ditur çfarë vlerash dhe çfarë rreziku ka krijon ky lojtar, ai ishte kujdes. Prandaj dhe e kapi Boku atë. Kemi folur për këtë që për Gurin sot ka patur dhe menaxher prezent, bësh fjalë për një, po diu. Ka qenë një Koran aty që e ndiqte domethënë. Është një lojtar që sot është në treg domethënë. Në fokus, po, patjetër. Në fokus dhe Kuksi aktualisht duket sikur vendin e dytë e ka blinduar. Blinduar, jo duket, po, okay. Ne janë dorëzuar çfarë atje. Bashkuar atë që tha Bashkimi absolutisht është njeriu i momentit dhe mua më kujton, mua më peshon njerëz zakonisht shumë ke mbrojtësit. Peshon jashtë mase. Mua më kujton Iglitaren e Kontares. Është tamam një sitare dhe Panucci patjetër duhet ta grumbulloj. Teknikisht është shumë lart. Shumë lart. Po ndryshme se los shumë mirë me këmbë. Guri, ka të shitje të zakonshme. Duhet ta shikojmë. Shënon në gjithë pozicionet. Duhet ta shikojmë. Ka progres në loj me topi, kurse Iglitare ka qenë një torre. Jo, por kjo mbetet. Se është brezi jonë një lutër dhe bashkë. Edhe. Mondi, mbetet për të provuar kjo. Edhe kjo është një torre shumë fort. Kanë cilësit, kjo është më i kompletuar. Po mirë, po. Ka progresion. Ajo mbetet për të parë. Lutë me djathën. Mbetet për të parë. Tare në kemi provu për shkoj. Ka qenë si pikër, mirë, karriere futbolistit është gjithë tjetër. Dhe kjo është torre i fort shumë, dhe kjo peshon shumë. Ne plasim, nuk diskutohet, po ka më te për avantaj të Mguri, për cilësit që ka si futbolist. Kjo është tipiku i atit. Ok, gjithsesi faktës që të dy andan nga një pik, për mendimin tim nuk ka kënaqur asnjë skuadër, pozitat kompromentohen, le të themi Kuksi është disi më komod, Laçi. Kuksin e ka kënaqur kjo pikë në Laç. Mirë, okay, në rregull, dëshira që vinte për të marrë një revansh fort pas eliminimit. Fakti që Laçi do të shkojë të le të themi në fojnë gjithmonë se keq kuptohet çdo konotacion kur shpër do shkojë gjë bela në Shkodër jam në Arçme në kuptimin e sportiv të fjalës. Edhe jo sportiv, sportiv sepse pastaj sportiv sepse pastaj merr 100 ngjyra etj. Është tamam ndeshje për jetë vdekje për Vllaznin. Për jetë vdekje për Vllaznin, por edhe Laçi le të themi është treni i fundit Gent, them unë i fundit sepse ka 6 javë po i fundit në raport me skuadrën. Ne kemi 30 31, për qenë i tha, finale. Pra, gjitha ndeshjet, 6 javë, po, nga 5 ndeshje, se cila është një finale. Finale, po kjo ka një specifik bashkë, Vllaznia Laçi. Po treni fundit për Laçin është me Skënderbeun finale. Po, qartë. Edhe ti, do me thënë, mund të vësh një këshu. Kalendari të rëgonë që Laçi ka ndeshje të vështira, jo vetëm me Vllaznin, po ka dhe me Kamzën, ka dhe me Flamurtarin, edhe... Kjo kampionat po të regon që s'ka një shet leta, asë një ekip, të shet mirë. Më falë, Gerdi, që ka të reguar rënditja dytë parat, se tha bashkimis po flasim për Kuksin, po flet vetë rezultati dhe rënditja, skuadra kampionën fuqi, vendit dytë për mendimin tim mësë i konfirmuar, Skënderbeu duket planet tjetër, pastaj është fundi Lushnja, shiko 7 skuadra tjera, unë nuk shikoj diferencat moje, po mungoj ajo që i thash motivimi, përqendrimi i moment, ti ke rezultate të rëshet dhe shiko vetën, ja ku kemi konkret u Laçin, 4 javë ka marrë 2 pikë, një skuadrë shumë cilësore, që i përdon loj, por janë rezultatet ato dhe diferencat me mes skuadrë janë shumë të ngushta. Që me një fitore ngri e shlartë, me një humbje zbret poshtë, kështu që... Ok, mirë, të flasim pak për Vllaznia luftëtari, naturisht dy fenomene në Shkodër, situatë kompromentuse, duket klima nuk është e mirë, Shkodranët e vojnë shumë, është i dyti vit radhës i që do t'i duhet vojnë shumë, nisur madje që nga java e ardhshme, apo dhe një kalendar po kaq i vështirë, edhe për Vllaznin, trenerit Gjoka, oscilacione, dilemat Gjokës, dhe i sot nuk ka zhvillime,
3 pikë dhe në kraun tjetër pra një super luftëtar. Albana ju kishit bërë kronikën. Një Gjirokastër e cila le të bëjnis me ju këtë raketas një Gjirokastër e cila merr vendin e tretë pret Flamurtarin javën e ardhshme dhe duket sikur aty është ai ekipi që ishte një surprizë e jashtëzakonshme këtij kampionati. Ndoshta meritonte diçka më shumë në renditje. Po. Edhe unë jam shumë dakord që luftëtari është një ndër ato ekipe që ka surprizuar. Në fillim të sezonit, që në fillim ka qenë një skuadër që sulmin e kishte pjesën më dominante, por nuk mundte të shënonte dhe këtë e kemi parë në shumë ndeshje që nuk arrinte ta gjente golin. Pavarësisht lojës shumë të mirë sulmuese, ndërsa tani e ka zhbllokuar edhe këtë gjë dhe me Krisa Labazaj, sidomos me Bregun ka arritur të marrë rezultate shumë të mira, të shënoj dhe gjithashtu është një ndër ato skuadra që sipas meje prodhon shumë spektakël. Në këto momente të kampionatit, shumë skuadra janë të përqendruara që të marrin pikët sepse sigurisht ato kanë rëndësi në fund të ndeshjes. Përpos kësaj, luftëtari përveç pikëve prodhon një ndeshje shumë interesante për të ndjekur dhe kjo është edhe arsyeja sepse edhe tifozët vinë në ndeshje në stadium edhe okay. Bështesin. Po Baku, luftëtari. Pas Skënderbeut, po. Për mua, për mendimin tim personal, është skuadra që prodhon futbollin më të bukur në Shqipëri. Po mi pa dhe, një skuadra e prodhon futbollin e bukur, ok, në regull, e për mund të prodhojnë disa, po ti thua është luftëtari. Një ndërtosh luftëtari. Një ndërtosh luftëtari. Mund të ishte disi, dhe themi, është vendi drejt në klasifikim? Shumë i drejt. A? Shumë i drejt. Shumë i drejt. Dhe këtu ka dorë trajneri, pa tjetër. Ka dorë trajneri. Bashkë në qënë do të me këta... Puna Hasan Likës është evidente. Evidente, mirë, natërishë, okej, okay. Gjithmonë... Jo, okej. Okay. Jo, okej, okay, themë se... Shiko, se... jo, shiko... Trajneri për... me koston e humbjes... Po, dhe në rastin konkret... Po, pa tjetër. Por, shiko... Shiko ku e mori aha. Dhe ku e ka. Po, Albana? Në fillim të sezoni, gjithmonë, trajneri Lika gjykoi si një trajner mbrojtës, ndërkohë që na tregoi totalisht të kundërtën. Sakt. Shiko, Gjirokastra, luftari është një paktën në Shkodër, krijoi përshtypjen e një skuadre me shumë autoritet, me shumë personalitet në fushë. Natyrisht në gjirin e saj ka lojtarë shumë talentuar. Media po fletë shumë për Abazën, flasin për Bregun, unë do thosha që aty ka tjetër një yll tjetër. Kjo është? Është Rocha. Rocha. Një lojtar i cili me lojën që bën është një lloj speci në zhdukje dhe shumë i nevojshëm për futbollin. Nuk kemi shumë lojtar të aq të zgjuar me aq intelekt që din ta shpërndajnë lojën në çdo sektor të fushës. Pastaj të mos harrojmë që luftari e skuadrë Gjirokastrite dhe si Gjirokastrit janë, dy lekë që kanë, din ti shpenzojnë shumë mirë. Dhe vëndi të retë është mëse i merituar, natyrisht, dhe bashkojmë që Lika pa dyshim ka bërë një punë shumë të mirë. Ka marrë skuadrën me 5 pikë, dhe ka në djenin time dhe është tani në kuotën, në një kuotë të vëndit të tretë. Vëndit të tretë. Dhe realisht me 5 pikë skuadra dhe... Dhe aj të pakën... 27 pikë. 27. Pas fitores, deklarojmë me drejtë, atë që i dëshorim gjithë, është knajsi të punosh me një grup tjilë. Dhe kjo është gjëja më pozitive. Dhe në qofë se në vënd parë, po them, në një renditje, është Laçi për moshë mesatare, e dyta vjen Gjirokastra. Ka shumë lojtarë të ri. Dhe mbi gjitha janë të gjithë të talentuar këta lojtarë. Dhe ka dhe një gjithë tjetër, që duhet, nuk janë lojtarë që janë kanarë sot këto. Ka një tre vjetë që luen bashkë. Po. Po, dhe kjo është vërtet. Shumë vërtet. Pra, grupi ka qënë dhe çdo vit është bërë një pasurimi këti grupi. Pra, këto kanë filluar, kanë luetur që kur ishin kategorit parë. Te dohet shtoja. Dhe përndaj temi ajo Hirushja e kampionat. Kjo është Hirushja e kampionat. Kjo është Hirushja. Mundi, ti e njef shumë mirë të rinjë Gjirokastrit, luftëtari Milinkovicit, natyrisht prodhoi fakti Milinkovici, mori rriti kreditet, u bërë pati afilacionin nga skuadrat e tjera, e mori Kuksi, nuk i eci, tjera. Vjen Lika, një situatë delikate, merë me 5 pik, është fat që unë punoj me këtë skuadrë, si që shpre edhe për Supersport, emisionin e Vilma Mashës, qërë ndodhë me këtë skuadrë?
Unë kam pas fatin të trajnoj vetë në me Agjiun, kur kemi dalë, kam shperu dhe këtu që kemi dalë Superligë me të skuadrë, baza e skuadrës është, po do të shohë edhe faktin, është një ambient shumë i qetë, një president jashtëzakonisht i qetë, që të lënë punosh, dhe kjo është shumë pozitive, kush punon të trajnerë, di më së miri këtë gjë, se sa rëndësishme është kjo pjesë. Po sa po të kemi parasysh luftëtarin, teknikisht është një skuadër shumë cilësore, që aftësinë që ka para e shfrytëzon maksimalisht, unë e kam thonë dhe në këtë studio, edhe herë të tjera, edhe konkretisht shikojmë dhe ndeshjen e djeshme me Vllaznin, janë të dy mentalitete sulmuese, dy skuadra që nuk din të brohen, për shembull unë si trajner, më mirë do të aprisja, nuk do e kisha për turp të aprisja luftëtarin në Shkodër, se po t'i lesh hapësira, është vrasëse. Më probleme ka në fushën e vetë brënda. Luftëtari? Po. Po ekip fushë? Kur i mbyllë, jo, kur i mbyllë teknikisht, kur i mbyllë skuadrat mrapa, është e vështirë, normal për çdo skuadër. Kurse po të ketë hapësira, mentaliteti i Vllaznis, normal, lum fushën e saj, do kërkoj me fitu, po t'i lesh hapësira skuadrës luftëtarit, është vrasë mundi në kërëri. Mundi në statistikës, i ka mundur të gjithë brënda, me Partizan, me Gjirokastër, me Korç, me Laç, nuk di kush, nuk di kush, jo, luftëtari, është skuadrë fushë. Mundi në që i ka mundu, po. Shiko, për ta vazhduar ke mundi se nuk është skuadrë fushë luftëtari. Po luftari në rezultatë, ditë luaj futbol. Në futbol sot, është më kollaj të shkatërosh se të ndërtosh. Të rrish mbrapa, presësh kundërshtarin, të aprishësh lojën ati. Por, është e vërtet që luftari është po i lehtë teren për të luajtur, dhe në Shkodër ajo e gjeti këtë, ishte shumë komode, se Vllaznia të lënë të luash, ajo është shpre, dhe u dukë një shumë solide, shumë autoritare në fush, sepse elementin e ka, edhe kur ajo i kryon, i le apësira, ajo natyrisht shprehet më mirë. Janë të dyja skuadra që nuk pajtohen me lojën brotëse. Sigurisht, nuk din të lojën brotëje. Këte që i thamë fillim për luftëtarin, tjerë njëse për rotësën, unë e një shumë mirë adhe futbolist, aji nuk është në maksimumin e vetë 100%. Ka probleme, ka probleme fizika e koma dhe ka një kampionat e gjysëm, që unë bizedoj dhe ma dhe personalisht, edhe që nuk është në 100% e vetë, se është me probleme fizike. Aji është pasuri e kampionatit shqiptar, pa dëshim, të e indjen në rolin e ti, edhe duke mos qenë në 100% e vetë, aji ka koma potencial për dhëmë. Shumë, që qanë, për shumë, që ofse do shikojmë, jo vetëm, po të shikojmë gollën e dytë, për shumë, ti heqish ato titra, ti se di që ekipi luan, e kupton, dhe një kombinim fantastik nga mesi fushës, a baza e bregu, dhe ti se di se golli i parë, golli i parë, pa i kotë nuk e bregu, Anderlehti, e kupton? Golli i parë ka, se nësë për flasin fara, golli i parë ka një mjeshtri, absolutisht, golli i parë është si rezultati veprimve individuale, cilësisë a bazat, po golli i dytë nga me parë, është aksion, pasim, aty ka një skandalozet portierit, se nuk ka mbo, bashkim, a i kishtë 2 mbrojtës për para, i qiti ka lupë 2 mbrojtës, a kjo është mjeshtria. Godit janë port pas taj, godit janë port pas taj. Po flasim për golin apo triblimin? Po ne po flasim, golin nga triblimin i erdi pra. A i është lojtar shumë njëse, nuk e blenë në kota ta. Po pra, edhe unë të po them. Që gjuash drejt këshu dhe të shënosh, nuk e di, vetëm a i... Si gjuash drejt se dhe shënosh, e ke pas i kara topit e i? A e ke pas i kara topit? A e kupton si kara topit? Se ke lutë një 20 vjetë, nuk e di që një njëri me gjutë. Normalisht, teknikisht aty, nuk vëtë gollet. Por tjeri në atë moment nuk pretendon që sulmusit të gjuj portën, por të akthej brapa. Kjo ka qenë arsye që a i ka bërë gollin sot. Dhe kjo e pa, por tjeri, po e bikë shua, me gjithme në thuti këte? Mirë, mund të këtë... A i ra, a i ra, me të majtë, me të bërshme, me të majtë, me të bërshme, këra. Sepse është një gollë që është shënuar nga një këtë një rrush. Jo, po të diskutojme, po shive, Elvis, po të diskutojme, teknikisht, veprimi i abazaj, triblimi normalisht është një nivellit lartë, do ditja e portës, a i ka lëtaj që ka besim, dhe shihesh, dukët ka shënuar, Qoqani, goli 2 është model fantastik. Goli 2 është goli 2 dojnë... Perfekt, parë. Goli 2 është... Kushe që është Reali, Barcelona, Bayerni, hiqë ato titrat,
Çu me sëmyr, bam bam bam. Titrat nuk i hiqim dot Bagu sepse janë titrat e produktit. Jo, jo. E kuptova, nuk, e kuptova, prandaj do të dash përgjigje. Ne shkojmë në publicitet, do vim pas pak, vazhdojmë flasim për luftëtarin që mbetet një skuadër interesante e bukur. Në vendin e tretë ka 6 javë duhet administrojë dhe ajo vendin e tretë dhe Vllaznin që është një problematikë të madhe. Është viti i dytë që po vuan dhe po vuan shumë dhe po vuan në raport me një shpenzim shumë të madh. Vim pas pak. Mi kthehemi në studio. Kthehemi në studio, vazhdojmë sërish bisedën. Argit, një fitore e rëndësishme për luftëtarin që në një farë mënyre, mund të qëndroj këtë fakti taktikisht, jo mund të qëndroj, qëndron janë më ekspertë, shohin prej vitesh, fakti që ju la hapësirë dhe aty të shkatroj. Unë e pash ndeshjen me vëmendje dhe ajo që më bëri përshtypje ishte skuadra e Vllaznis, pothuajse motivimi ishte gati zero. Rezervohu të motivimi, flasim për luftëtarin, Do vinë dhe Vllaznia, kemi ko. Faktor kryesor me ndërjunë, këto momente që po kalonë Vllaznia. Sepse, po ta shikoja me kujdes, Vllaznia kështë ndryshuar edhe rështimin, kështë këthyër malotën një qëndë të mbrojtjes, dhe para mbrojtjes kështë luante me Orelesin. Mirë, një sekundë. Do thash do vim të Vllaznia, po me që insistove faktës që në këtë logik do të thua që ja letësoj Vllaznia fitore në luftëtarit. Jo, unë do të them që luftëtari e meritoj plotësisht lojën, për Vllaznia, duke qënë se luante në fushën e vetë, nuk e ishte e motivuar plotësisht për t'i bërë balë një lojë ka ishte buku që zhvillon luftëtari. Gjoka kështë e menduaj që t'i i the lojtarë... Si ishte motivuar, a është duke nga kategoria? Po pra, kjo më bërë përshpim, nuk ishte motivim. Gjokën që tha, nuk bëm ato që duhet bënim për të fituar në deshe, nuk besoj se s'ka motivim. Nësë bëm azim për të fituar në deshe... Nështë të rëgjës e shfarë... Jo, mendoj që, jo, nuk duhet të kundërshtoj këtu, biset, po bëjmë faktës që Vllaznia, prej disa javësh, edhe nëse zdo është automatikisht e motivuar. E detyrueshme. E dhe motivuar automatikisht, nuk mund të thuash se motivuar. Ta shtojnë edhe kolegët që janë këtu. Ashtu si unë e pash, Gjoka kishte hedhur në fush lojtarët që kishin më shumë eksperiencë. Dhe për mendimin tim, mendoj që në ndeshjet e tillë, përveç se lojtarët që duhet të jenë më me eksperiencë, po duhet të jenë lojtarët që janë më në formë. Shikojmë një Malot që ka mbi 4-5 ndeshje që mungon. Shikojmë një Oreles që nuk është në formën e tij më të mirë. Shikojmë që në majën e sulmit ka një sforcim. Luan me dy sulmues. Ka lojtarë për të zëvendësuar këto? Jo, lojtarët aty janë. Jo, nuk ka lojtarë të cilët mund të bëjnë punën aty. Unë mendoj se aty janë lojtarët. Që do të vendoste në formacion lojtarët që kishin më shumë eksperiencë, sepse ishte lloji sfidës, kështu të paktën e gjykonte edhe vetë trajneri. Po ta shikosh në 90 minuta, Vllaznia nuk ka pasur një rast të pastër. Gjithatë ndeshjen e filloi shumë mirë për mendimin. Ndeshjen e filloi shumë mirë, të dyja skuadrat po studionin njëra tjetrën, por diferencën e bëri pjesa e dytë. Sepse liga u tregua shumë i zgjuar me ndryrimin e vendeve të Abazajt dhe Bregut. Bregu kaloi në krahun e djathtë, Abaza në krahun e majtë. Dhe po ta shikoni me kujdes, këta janë dy lojtarë që janë shumë mirë një kundër një, godasin shumë mirë portën, japin freski sulmit. Gjithashtu do të theksoj edhe lojtarin Jackson që ka ardhur në fazën e, domethënë në mërkatën e dimrit, që ka bërë një lojë shumë të mirë. Po ta shikoni me kujdes, luftëtari qarkullon dhe topin letësisht. Nuk kishte presion, nuk kishte presin nga ana e Vllaznis, po të themi me sinqeritet edhe ndrimet që bëri Gjoka, nuk arritën që t'jepnin impulse të reja, apo të kishte një nxitje apo një indicje për të shkuar drejt portës. Në bas pësimit të partë golit, Vllaznia pësoj një ngësht psikologjik, nuk arriti të dilte në lojën e vetë, dhe po të shikosh golin e dytë, është bërë me tre pasime. Okej, bashkim. Aurelio, Bregu... Bashkim, okej, një dhënë duke mbetur të kjo, të kjo pjesa që... Mua, naturisht nuk mund ndajt një të mendim, Jo, naturisht. Spari do thoshja që nuk isha dakord me Gjokën që mori shumë përgjegjësi për humbin. Mas neshjes. Dhe unë do thosha që Vllaznia, futbolistët mësat të Vllaznis, janë lojtarë pa karakter.
janë lojtarë që nuk e kuptojnë çfarë fanele kanë veshur. Pse hapi kraun? Si? Oh, më zë. Sepse çfarë do t'i motivoja i trajneri Ginman Ligën me shok që janë nga 30 vjeç, që janë Shkodran, që e din ku është vllaznia në çfarë gjendje, edhe nuk luajnë. E keni pa, rikujtoni edhe një herë pamjet e ndeshjes. E ka një futbollist Shkodran, tjerët e shohin. Nuk ka lëvizje, ku do ta çoj ky topin? Messi është ky që do i tribloj gjithë. Rikujtojnë vetëm një moment një shtyllë Gilman Likës. Çfarë mbeti pastaj? Rikujtojnë. Ç'është kjo vllazni? Në Durrës ishte për turp. Shkon Shkoda dy herë turp. Pa i ulur vlerat luftarit, por ama që u bë kaq i bukur ky luftëtar, ja krijoi vetë vllaznia. Si ka mundësi një skuadër, se nuk është viti i parë që skuadra Shkodrane përpëlitet për mbijetes, që është për turp. Janë 6-7 vite që vllaznia kalon nga i vit dhe i harrënë çka kemi hequr. Natyrisht për të folur për problematikën e vllaznisë ne mund të rrim me javë tëra, sepse janë shumëta. Por këmbanat e alarmit jo vetëm kanë hënë, por nuk e di çfarë duhet bëj kjo vllaznia. Duhet ka përcej Ylberin, sepse ka kalendarin dhe shumë të vështirë. Kam dëshirë të them diçka se ndeshjen un e kam pa me fragment në fakt edhe okay, kjo ka qenë një ndeshje. Sepse un ajo që nuk pranoj është ato janë futbollistë para karakter. Se kemi pa dhe ndeshje të tjera që kanë luajtur shumë mirë, kanë qenë shumë lart etj etj dhe kanë fituar etj etj. Ose të rri. Po ideja është ato nuk kanë ka lojtarë të fyti. Ka lojtarë të fyti dhe ato din shumë mirë se sa e përjetojnë ato, nuk e përjetojmë ne. Dhe ato e din shumë mirë sepse u bë paktën po të them 90% e skuadrës, po kanë qenë edhe vjet. Po. Dhe e kanë përjetuar prapë këtë pjesë. Dhe e din shumë mirë çdo thotë. Por ka dhe ditë jo, të cilët sepse jo ka sta, po ka dhe ditë jo. S'kesh nuk e zgjon. Nuk është me të thonë, është me të dhënë, kupton? Pra bëj bashkë, po ato nuk ato ditë nuk kishin karakterin sportiv, jo se janë pa karakter. Sipas skuadra e vllaznisë në të gjitha ndeshjet e kampionatit që ka zhvilluar, sa herë që ka qenë në dizavantazh, nuk ka arritur që të reagojë dhe ta kthejë rezultatin. Vetëm në një rast më duket ka barazuar. Skuadra nuk reagon. Pëson gol dhe nuk reagon. Edhe pse ka lojtar me cilësi brenda, sepse ka lojtar me cilësi. Sina është një pyetje shumë distancore nga fjala. Kush ka qenë karakteristika e kryesore e Tiranës? Ditë më thosh? Shpirti i Tiranës. Shpirti, po. Kush ishe ti? Shpirti. Kush ishe ti dhe shokët e tuaj, Tirana zbriti. Edhe kjo. Jam dakord, po, ja, është shumë e vërtetë. Jam dakord e bësu. Vllaznia janë me karakter. M'fal, unë nuk e di se si mund dalin në rrugën e Shkodrës më zotëri. Si ka mundsi? Do dalim. A, do dalim. Do dalim në stërvitje. Po, mbase shumica njerëzve thonë që shikoj nuk është kodë Shkodra kjo që profesor qytetin, e kuptoni? Ky ekip kush ai që profesor qytetin, sepse po, kush ka në ekip? Apo kjo president bashkia, ku dëgjoj. Apo më thënë se po shkoj vllaznia B. Le të bjerë kjo vllaznia A. Vështirë është. Si do qoftë, po. Mondi, fakti është që okay, për post luftëtarit, vllaznia në krahun tjetër ja lehtësoi diku pozitat. E bën ja bëri lojën edhe më me kolor. Po, unë thashë më parë, po ta lësh skuadrën e luftëtarit luaj është vrasëse, por ta shikosh ndeshjen harku në 90 minutave, vllaznia nuk është se filloi keq ndeshjen. Por unë asë nuk duhet të ambi vlerësoj shkundërshtarin, por luftëtarë e skuadrë për të vlerësuar, edhe teknikisht e thash më parë mënyrën e të luetur, janë të dy skuadrë që luin hapur, nuk pajtohen me lojën mbrojtëse, për skuadrë që ka nevoj më te për më pikë, për pikë është vllaznia në fushën e saj, dhe ka mendimi që është një hap fals për skuadrën e vllaznisë para publikut vetë, i mungoj se nuk mund të flas karakteri me gjuhën aty, unë di të them që janë lojtarë profesionistë, por skuadra e vllaznisë nuk tregoi bindjen sot që do ta fitojë këtë ndeshje me një mënyrë apo tjetër, në harkun 90 minutave nuk tregoi për arsye. Falë se po të ndërpres. Hap falë në Durrës. Hap falë Shkodër.
Vjen dhe Laçi javës tjetër, bëm dhe një hap fat, ku shkojmë? Dëgjoj, ka dashurë. Kur do mobilizohet kjo? Bashkim, kur do zgjohet? Bashkim, më shkruaj një mobilizim. Pse shkarkohesh te lojtarët kur skuadra ka fytyrën e trenerit? Kjo është thënie teorike, po. Ose histori. Trajneri nuk lum fush, se trajneri mund t'japi, kemi dhe Gentin, i jep detyra shumë mirë, nuk i zbatojnë futbolisti. Edhe është i kej trajneri. Ja më po e marim nësi gjokën dhe po e eqim. Po vemi i trajneri, ndryshon skuadra. Lojtarët e Vllaznis, në pjesën e dytë kanë ecur, nuk kanë hrapuar. Po, pik, e mërët e topi... Kjo është fakt. Këtu kemi qenë kur kemi thënë që Vllaznia ka bërë lojtë bukur. Vuca ishte një nga lojtarët që përpiqej të bënte diçka, s'kishte ku e çonte po zotëri. Topi. Ku do të çonte? Futbolli i tillë është, dëgjoj. Pjesën e parë pati dy raste të mira Vllaznia. Por nëse ajo traversa do ishte gol, do flisin ndryshe, apo? Do doshim. Do merrte tjetër rrjedh lojë. Do flisin ndryshe, mund të përfundonte edhe 1-2 dhe 1-1. Po bëre dorash, kjo është domethënë, kupton? Nuk. Por që jam dakord me Bashkimin dhe u b 5-6 vjetë që është e njëta histori. Dhe kjo histori do marri fund atëherë kur Bashkia ta dorëzoi ekipin. Mirë, dakord me vetëm. Jo mirë dakord me jo. Po mirë dakord me Bashkimin. Nuk ka shpëtim Vllaznia dhe asnjë tjetër, nuk ka futboll me Bashki. Pik. Kam vëllë diçka, të lutem, nëse është e mundur ta shohim si rastin e golit të Abazet. Dhe do ta tregoj Bashkimit, sepse unë e kam ndjekur nga pa shumë herë. Ai në atë pozicion Flori. Ai në atë pozicion i është shmangur mbrojtësit, domethënë kur them nuk e ai ka raportes me qëllim për ta bërë gol. Ta po shikoje. Dhe më thuaj pastaj, jo, shikoje sepse ekrani është shumë i madh. Nuk diskutohet që i ka rënë me bë gol, po. Po, jo, ai thotë që nuk e ka, ja zakonisht i mirë, po. Portieri ka fajin e vet, se ka në kraun e vet. Ai tha, ky dakohet me fajin. Ai shumë thotë që nuk i ra, nuk desh më ra, nuk jo. Jo, jo, ai po bën gjujtë. Jo, jo. Po ti e kishe me portierin, s'kishe gjë pa. Po portieri, gjë në rrjetë për fuzion. Portieri ka fajin e vet aty. Është në krah aty. Është normalisht. Albana, të mbysin erbaset dhe opinionet e me shkive, këshu e vetëm duhet të bësh pak zbutje, dhe në situatat tila. Të përqejo goli e për? Mua, unë e thashe dhe më përpara, ky gol nëse do bëhe nga lojtarë si Messi apo Ronaldo, do futej në 10 golat më të mirë, pa dyshim, sepse është një gol që vjen nga një kënd shumë i ngushtë, dhe të regon pa dyshim edhe aftësi të Abazet këtu. Mendoj që portieri nuk e ka imaginuar kur që mund vinte një gol në atë kënd, edhe prandaj ndosha edhe reagimi ka munguar. Do është shtrembur nga Abazet, të shizi, ka dala Abazet dhe i shko goli vetë. E ka bëjnë vetë, Abazet të shizi është para 3 ditë është ushit e Anderleti. Forma ti në kampionat të regon vetë, besimi që ka i në gjitha, por gjujt për të po gol, shikoj. Ka portieri atë, mirë, mund të ke portieri për mesë, ok. Shikoj që portieri është. E vërteta është kjo që unë kam lëtu portieri vetë, kam qenë portieri vetë edhe në atë kënd, portieri është të më thënë rastet janë shumë të ralla për të shusuar gol. Këshu që Sheri të japë forca të mobilizohet më shumë, sepse është edhe lojtari u 21-shit, edhe të ketë paraqitje më dinjitoze. Sepse edhe në mendeshje me të utën, ka pasur disa dalje jo të sigurta. Si për të shkë? Që këto janë gjëra që e penalizojnë skuadrën. Sherri. E për të Sherri të është ka përfaqësuar edhe trajnë ekipit kombëtar Shpresa, 21 vjeçarve, në mungesë të Selmanit, luajti Sherri në dy takimet me Slovakin. Gjithsesi në situatë, kjo e kemi thënë disa herë Bashkim, fakt është që kemi pasur dhe Edi Martinin javën e kaluar, apo dhe shumë përfaqësues, apo një situatë e Shkodra që nuk është e mungojnë lekët. Absolutisht. Futbolistët që paguan në kontratat... Kjo është pjesa më e habitshme. Kjo është 5.000 lekë çdo muaj. Nëse thash për karakter, e kisha fjalën në karakter sportiv në radhë parë. Sepse po i kthehemi historisë të parave, të lekëve, që janë shumë të rëndësishme në futbol, sepse ata futbolistët janë profesionistë dhe me atër mbajnë familjet e tyre. Por është e çuditshme që Vllaznia ka dhënë lek dhe jep lek më shumë se ndoshta shumë klube në superiore. Dhe të mos arrëm për një qasë si ato janë lek jo të presidentit, po janë taksat e qytetarve shkodranë. Pra ndaj e dhe fanele që kur vishet,
do të ketë pak më respekt, sepse e kanë vesh mjeshtra. Dhe futbolist që ka ardhë laku në fyt dhe ne vazhdojmë. Vjet shpëtoj me një barazim me Tiranën, iku Tirana. Këtë vit, po rizikohet Vllaznia. Çfarë po ndodh? Që është këtë futbol që iki? Nuk... Emblemat. Urdo, yes. Fol. Alban. Jam dakord që parat nuk mungojnë, por ama unë mendoj që mungojnë strukturat. Sepse... Pa dyshim. Nuk mundet që një skuadër... E di si, se po të nërpres, e di si është Vllaznia? Ndërmarrje shtetërore. Ku zoti Nuhasi talentet e reja? Është të gjithë, është të gjithë dhe asë njërit. Unë kam përshtypjen që shumica, sepse ne kemi pa shkotën, edhe kur kam rritë vetë futbol, apo dhe në momentin këto vitet e fundit, që nuk ka një, dhe me thënë, pa ta shikosh, gjithë figurat e futbolit shkodranë janë larguar nga ekipi futbolit, arsye nuk e di sepse, është ambienti keq. Është bëra ambienti keq, është kryer në si thatë ju në ndërmarrje dhe nuk ka një zot që të kërkojë llogari sepse e kemi parë gjithë në momentin që ka një president apo ka një donator i cili hedh lekët, ai ka kërkesa llogarie, ka strukturë, a kupton, ka, më fal, ka strukturë, ka rregullore klubi, domethënë ka penalitete, më kupton? Edhe gjërat e ecin kanë përshtypjen kur është Sina, unë do të është më ndryshe. Pa u larguar, e di pa u larguar fat. Shkodra dhe Vllaznia nuk ka kërkesë llogarie. Nuk ka llogarie, se ligat jepen dhe nuk ka asgjë që janë këto talente. Kur themi Vllaznia, ne themi aristokracia e futbollit shqiptar. Po në këtë ndeshje, mos harroni, ai goli Abazajt dhe i goli Bregut, Shkodranët e Duart Trokitin. Nuk ndodhë vënd tjetër. Êshtë e vërtet e pashtë dhonë dhe po. Qa të regonë? Qytetari? Po, sigurisht. Po, unë nuk e besoj kur, më falë, që në Shkodër, një Shkodran dvje me thikë, që ka ndodhë Shkodër. Nuk janë Shkodran. Si do qëtë bashkim, ti i bërë apertur në fillim, faktit që nuk isha dakord, i bërë apertur në fillim, faktit që si isha dakord që Nesti mori më shumë përgjegjësi se ç'duhet. Pa tjetër përgjegjësi. Gjestin, nëse do krahasonim, tani, një sekundë, një minutë se diskutuar, e diskutuar për para. Trajnori është e i fuqi barë usë dhe... Jo, se kemi gentin këtu, e diskutuar me dyja për para. Reagimin e publik të Dalipit pas humbjes në Kukës, dhe reagimin e Nestit pas humbjes me luftëtarin. Janë dy ekstreme të ndryshme. Po mirë, mirë, më varë dhe nga këndë vështërime dhe si që... Jo, edhe nga profilet dhe profilet, një koj që një fërë mënyre ndodhi që ndodhi, Nesti u përpoj që, okej, vendosi t'ja faturoj vetës. Edhe pse i shkon trajnerit, ajo, edhe pse jo gjithfaj... Sepse, shiko, sepse është bërë dhe si modë, trajneri është aji që tabela i qitje, si gjdo gabime ka fajnë trajneri. Trajner, se ku fitojnë, nuk fitojnë trajner, fitojnë skuadrat ose presidentët. Po ku humë, trajneri është bëhet si tabel qitje, ne kemi trajner shumë të mirë. Jeshtë zakonisht mirë. Qofë nga ana morale, qofë nga ana profesionale. Problemet janë tjetër kundë. Okej. Mirë, naturisht, edhim pak Florë dhe mbulim pak në dy takimet e tjera për para se të flasim pak për Partizani Skënderbeu, ka fituar në premjera në tine ndeshjet që i kam betur Art Bari me Teutën, një ndeshje sot që i kishte të gjitha, apo nuk disa e perli, i kishte gjitha penalti, avantajit Teutës, tre golat flamurtarit, largimi Duros pas eliminimit nga kupa i pashmangshëm dhe vendimit e Drizit për t'ja besuar Art Barit dhe pankinën e flamurtarit, nërkaj që bisedojme e ilustrojme dhe me pamje, po. Shiko, vinin dy skuadra, një Teut që kishte gati 9 javë, 10 javë që merte rezultate shumë të mira, nga ana tjetër, një flamurtar që ka shumë oscilacione në rezultatet që ka dhënë, sepse brenda ka cilësi, por nuk prodhon loj dhe nuk ka dhënë rezultat. Ndeshja për Teutën nisi shumë mirë, kaloi në avantazh, por nuk e di pse kaluan në eufori dhe nuk arritën ta administronin dot rezultatin. Flamurtari më pëlqeu sepse mbas shumë javësh arriti të reagoj shumë shpejt, edhe mendoj që ndryshimi që kishte bërë Behari sot me lojtarin Dalino Alves, që kishte kaluar nga sulmues, do të thonë ansore, kishte kaluar pyk,
Kjo ishte ajo që solli për mendimin tim një loj më të mirë tek flamurtari. Flamurtari arriti të fitoj dhe mendoj që duhet të vinde vlonjati tek flamurtari që flamurtari që reagonte. Nuk arriti të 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 një impact psikologik, mundi gjithse si edhe Beari i shprehu me aq pak sa lexova në për portale apo deklarata. Po të vjen keq. Mbas largimit të Durrës të reagojë skuadra. Unë nuk kisha çfarë të bëja për 48 orë, nuk do ndryshoja, s'kam shkopin magjik. Pak në një farë mënyrë një loj. Përveç rezultatit që është një laçi më i mirë. Tani për flamurtarin, unë do të thoja që janë të dyja skuadra me probleme, po të shikosh komplet kampionatin si të flamurtarit dhe të Utës, kanë probleme sidomos në lojën mbrojtëse si skuadër, të dyja. Kemi parasysh konkretisht të Utën sot e filloi ndeshjen në avantazh, 1-0, edhe arrit marri për shumë pak minuta, për 12 minuta, 3 gola, edhe që do të thoja që janë shumë, duke pasur ndeshjen në avantazh, edhe të arrish të që ekuilibro është për 10 minuta në mënyrë të tillë, është për tarull keq, po e them përsëri që kjo fitore për flamurtarin ishte shumë e rëndësishme pas gjithë atyre problemeve. Pastaj Teuta kishte prapë mundësi të rihapte ndeshjen, nuk arriti të shfrytëzoj penaltin, kështu që do të thoja, janë të dyja skuadra që i kanë probleme, sidomos në lojën mbrojtëse, kam edhe konkretisht edhe në fazën mbrojtëse të skuadrave që marrin gol shumë shpejt, edhe skuadra e Utës ka krijuar një farë stabiliteti tani me Begean, do të thoja, po prapë shfaqen ato sëmundja e mëparshme, do të thoja. Dihej që ishte një transfer të vështirë, dihej. Mungesa të Utës, ishte edhe mungesa e sotshme. Kështu që për flamurtarin ishte një fitore shumë e rëndësishme pas gjithë atyre problemeve. Nuk e shpëton kjo fitore sezonin e flamurtarit. Kemi folur më përpara që ka qenë para pak kohësh apo dy fazat e para forca e parë pas Skënderbeut që mund të rivalizonte Skënderbeun. Rezultatet treguan që nuk ishte ashtu. Kështu që edhe ky kampionat është një sezon i dështuar, do thoya, për flamurtarin. Doja të me e gjithin që tha si ka mundësi që reagon skuadra pas largimit të Durrës, mos harro që nga eliminimi i kupës, kam përshtypjen që të luash me Skënderbeun është ndryshe luash me Teutën, kupton? Dhe ajo ndeshje, më thonë, si ashtu që shkoj me eliminimin, ishte, më thonë, largimi i Durrës ishte i detyrushëm, sepse një eliminimi tjilë, që ato shpesat i kishin dhe kupa, për të paktën për pjesën e UEFA-s. Për objektiva që kishin. Por, ajo që ka të reguar sot flamurtari, ishte një reagim që vjen nga, si të them... Shlirim psikologik dhe që të shë? Jo, vjen edhe nga presioni madhë, sepse... Minuta 10, minuta e 7-8, u ishte 1-0 për Durrësin, ato arritën ta... Këthej rezultatin, duke bërë dhe lojtë bukur, duke pas dhe raste shumë. Dhe Arbi kam përshtypjen që i ka bërë një stërvitje, apo një të them... Një motivim psikologjik. Një diçka që është ndryshe Duro, është ndryshe Behari, i njef shumë mirë gjithë letarë, sepse është ka qenë pjesë e ekipit nga fillimi sezonit dhe dani që flasin. Dhe kam përshtypjen që ajo që aji ka punuar me të nga psikologjike, me këto letarë, ka bërë që sot mori dhe tre pikët. Edhe me lojë bires. Kishte disa ndryshime në formacion, me thënë drejtën, pavarësisht se modulive, sistemi ishte i njëjtë, 4-2-3-1, kishte disa ndryshime. Në mbrojtje ishte këthyer Veliu, luante me Bicaj në qëndër, edhe Danilo Alves, që ishte këthyer në majën e sulmit. Mendoj që reparti i mbrojtjes ishte stabilizuar, por dhe duhet të përmend këtu lojtarin Muarem, që nga i është pritur shumë, sot ka bërë një ndeshje jashtëzakonisht shumë të mirë, ka shënuar dy gola, dhe mendoj që Teuta do të ketë vështirë në javët në vend. Gent, diçka edhe pse e larkë e skuadrën tënde, por flamurtari në ato fillimet e veta që përmëndi dhe Albana në fillimet e veta që ishte shumë afër vendit dytë, duke i sikur ishte kompletuar, duke i sikur me Durrën do e cëte gjatë. Tere, flamurtari ishte një nga skuadrat më të vështira për të mundur, pa diskutim në fillimet
E kam në dy, të paktën në dy faza. Apo shtypën dhe mbetet e vështirë. Në dy faza. Pa diskutim sepse të njëjtit lojtar janë nuk diskutohet. Unë nuk e di arsyen pse ajo ulje do të thosha sa i ngërç. Unë po quaj psikologjik sepse është shumë e rëndësishme gjendja psikologjike e lojtarëve që arritën dhe në ato rezultate negative në fazën e tretë, do të thosha. Por të dyja fazat e para Flamurtari ka qenë unë e kam cilësuar, personalisht e kam cilësuar skuadrën më të vështirë dhe se Skënderbeu, sepse në qovë se kundra Skënderbeut mund të luash dhe mund të shënosh sepse të lejon të luash futbol, Flamurtari të ishte vështirë të shënoj edhe ishte një skuadrë që linde pak apsira mrapa dhe vështirësia ashtu e akoma dhe më shumë. Që që nuk arri dhe të shpjegoj sepse nuk jam aty dhe nuk e di këtë pjesë, këtë ulje, dhe të thosha të... Si do qoftë je njohur edhe me je njohur kam përshtypjen dhe komplimentin e shpëtim gjikës të mërkurën. Pa diskutim që e kam falendëruar për komplimentin, por komplimentet unë i dua në fund pa diskutim sepse duhet vazhdoj punën, është një gjë që nuk duhet emocionohem ose nuk duhet influencohem nga komplimentet. Pa diskutim që bëjnë mirë, nuk diskutohet ajo, por duhet të shikoj punën dhe duhet të vazhdoj akoma më shumë. Cili ishte komplimentet? Në kualifikim, keni qenë jashtë atë dheut, Baku, gjatë kualifikimit jashtë në Kukës. E ishi detari pari. Eshtë në Facebook, mund të shosh. Po, Bashkim. No, Flamurtari, e skuadra që ka zhgënjur këtë, paktën bështërimi tim, këtë kampionat. 32 pikë, dy fazit e para, në vënd dytë, 5 pikë mrapa Kukësi. Ishte pashmangsh me largimi Bashkim? Ja. S'kishte që atjep të më duhe? Ska lidhje, nuk ka lidhje. Jo, tani në fund të. Nuk ka lidhje fare. Si s'ka lidhje? Nuk ka lidhje largimi Duros dhe erdi Behare e fitoj skuadrë. Jo, vendimi ti, vendimi për ti kur. Në base... Si përfi i skuadra? A i di këtë, po në base është dhe ishte pak emocionale. Pak emocionale, presioni rreth e rrotët, presioni shumë i madhë në Vlorë. Shumë i madhë. Vinde nga një... Sepse kishte fituar... Vinde nga një fituar... Fituar e në kosh dhe duke si e punë e kryrë. Nuk arritë da të qoda një në brekë. So, është për të ardhke që unë nuk jam gjëndje që ka ndodhur, po do të dvite lushja, nga lushja të klushja, që të merë dhe pikë, këtë Flamurtari. Sot fitoj 3-1. Diferencën e bënë kualitetet. Po ato kualitetet aty ishin. Nuk është se erdhen, o ndryshum lojtar, qofë dhe trener. Aty ishin. Qa ndodhë aty? Këtë nuk, këtë i shumë vështirë, por ta spjegu, duro mori një vendim që ndoshta i nxituar dhe emocional, ndoshta dhe me drejtë. Jo, emocional nuk ishte sepse do... Nga kualifikimi e flasë. Po e pra doli nga objektiva, s'ka, nga skuadra që vjen film bas Korçës, doli jashtë Europë. Jo, jo. Që jo? Ajo po pinte për e kategorie, të anë është kandidate për Europë. Kjo është kam... Kampionati, po. Me fitore, ajo sot... Me logari, ajo është... Prap, është në lojë... Me Lachin. Me Lachin. Ajo që të vjen keqë... është në lojë për kupën UEFA, kupa të UEFA. Ajo që të vjen keqë është që në këto videt e fundit, Flamurtari ka shpenzuar shumë edhe si pas një kronike që kam parë në televizion, thoshte që janë shpenzuar diku të 8 milion dolar gjatë këtyre viteve që administron i drizi. Këtë shifrat amplifikohen pak në raportimet mediatike, edhe pse nëse mbetemi të shifrat të thejtë... Nëse për kjerë, janë tre, janë tre. Po të shosh me kujdes, janë edhur gogja lek, kanë marrë gogja... Nëse apim atë, se atë nuk marrojmë kur ergi të pjesa financiare, mund të ketë pjesën... Aty ka diçka që shkon që qani. Se po ta veqë prej disa sezonesh, prej 3-4 sezonesh, në fillim të sezonit, në muajnë e parë, Flamurtari projektohet si pretendente për titull. Jo, e rezultate dhe si klasifikimi. E pra, pastaj, vjetë ishte për tërë nga kategoria. Jo, vëtë në klasifikimi, po edhe investimi. Si vjetë e njësë e një projekt. Gerti, në dy fazët e para, me të pak të nëmë personalisht, po besoj edhe kolegët tu. Ne thamë, erdi një Flamurtari i cili po konkuro... Skënderbeu. Skënderbeu.
Po këta futbolistë janë. Çfarë ndodhi me këta që Bevas harruan të luajnë futboll? Nëse pati një periudhë bashkim ku pati 4-5 të dëmtuar. Edhe portieri. Po pati edhe një periudhë tjetër. Ndikoje natyrisht mungesa e portierit. Po pati edhe një periudhë tjetër që bëri me merkaton në janar. Okej, mirë. E vazhdojmë bisedën gjatë publicitetit, vim pas pak. Në fjerë tje për finale ti. Jo, s'ka problem, është për finale, është për finale. Albana luan Skënderbeu, luan Skënderbeu jot sot. Me që thejam tifozëve Skënderbeun, dhe okej, ishe drejajoj, me që Skënderbeu naturisht është skuadër që bën diferencat, sot është në fush për ballë Partizani, dhe është një sfidë kunjë, për ilë të vërtetës. Unë të them drejtën nuk e shoh dhe shumë të lehtë për Skënderbeun këtë ndeshje. Faktori fush është një arsye, sepse luan në Selman Stërmasi, është një fush që është ndër fushat me kushet më mizerabël, do thoja unë. Nuk ka kushet më, ka pas ngarkesë të shumë ndeshjeve, pa fundësisht, kategori e pa. A ma duhet themi që... Në Tiranë që për matë gjithë ndeshjet, u ishte një, u 17-19, Partizani, Tirana, brënda... Pa tjetër, po, Skënderbeu është mësuar me luksin për të patur një fush shumë të mirë mbajtur dhe shumë të mirë... Edhe shprehen më mirë skuadrat një fush të mirë, skuadrat e mira. Pa tjetër, një tjetër gjë që mund të penalizojë gjithashtu edhe tifozëria, mendoj, sepse dihet që tifozëria e Partizanit është gja, sidomos kur luhet në shtëpi, e ndjek skuadrën, përgjithsisht edhe stadiumi mbushet, kështu që ndoshta do ta presionoj Skënderbeun. Mungesa gjithashtu të repartit sulmues janë një tjetër gjë që nuk i favorizon. Megjithatë, pavarësisht kësaj, fakti që Gavazaj është pjesë e formacionit jep vërtet shumë siguri, sepse nga ana tjetër duhet marrim parasysh edhe faktin që Partizani, për mendimin tim, nuk ka sulmues, është një ndër vetë skuadra që nuk ka një sulmues që evidentohet, sepse Çani, po Çani nuk po bën atë çfarë ne kishim pritur. Ka nisur të bëjë, ka filluar të luajë dhe pikërisht, por nuk po bën mrekullira, është futbollisti më i paguar në kampionat dhe nuk mendoj se e justifikoi. Jeni ftuar nga stafi i Korçës, më shkruajnë për të parë ndeshjet në Korçë. Që që me këtë rast, mirë, jo, dhe këtë vit, s'ka vitin tjetër, mund planifikosh një transfer të Korçës e nuk të ha Korçë. Korçëa është e bukur, apo jo, Baku, përveç se futbolin Korçë është i bukur. Baku shkon shpesh në Korçë, dhe e disa e bukur është. Baku shkon shpesh, sepse ka stacionet e futbolit që e presin. Po, Partizani që vjen dhe luan për ball Korçës. Më vjen mirë që Skënderbeu dolin finale të kupës, e pastaj do dalë dhe kampionati, sepse i mbylli gojen disa ludimeve që dëmtojnë rënd futbolin shqiptar. U aludua për pazare, di pazare në gëndë. Flamurtari ala Skënderbeut në Vlorë, dhe Vlora do kualifikoj për në finale. Dhe ne gjithë që merim me këtë punë duhet të mbëjmë produktin tonë, futbolin. Futbolin ka probleme, nuk është futbolin me i bukur asë në Balkan, asë në Europë, por është në gjërat e pakat bukura që ka këtë vënd. Dhe ne duhet të mbëjmë futbolin. Që që i dha një përgjigje të merituar, ashtu si që dha përgjigje dhe me Durësin kërë barazoj, e me gjitha. E kupton? Sepse, që që nesër së nërbehu është me mungesa, vjen nga kërë kualifikim, është një ndeshje shumë e vështirë, sepse Partizani ti duhet kërë trepic, është ndeshje hapur, për mendimin timi 4-3 rezultatit brënda. Skënderbeu është nga ato ekipe që edhe me mungesat të ref, ref në gjdo ko, brënda, jasht, në fusht keqe, në fusht mirë, që që për mua është një ndeshje që i 4-3 rezultatit brënda. Presioni është mi Partizanin. Partizanit i duhet tre piqi. Pikërisht. Me gjitha të faktet kanë treguar bashkim një që në momentet oportune, në çdo situatë, edhe pse Skënderbeu gjendet në pik lërkë vëndit dytë, diferencat janë shumë të mëdha. Diferencat janë. Egzistojnë. Pa dyshime egzistojnë. A di unë do thosha që po të vazhdoj këj trend kjo loje curie, nga java 33-32, ndoshta
do kemi zyrtarisht dhe Skënderbeun kampion. Matematikisht, po. Kaq diferenca ka. Tani, për ndeshjen e nesme, natyrisht është një ndeshje ku presioni është tek Partizani. Që do të shpëtoj në një farë mënyre sezoni. Ka dhe aty një akumulim revanshi, bashkim. Nëse, okej, bëjmë analizë shumë të gjerë. Tashi, revanshin mund të konsiderojmë si do, po Partizani nga kërë që kërësisht. Paktën, Partizani, këj Partizani i këtyre kove, në i farë mënyre të paktën gjithi rrugën dhe po kthejt ose po kërkoj identitetin. Pa, e lam atë Partizani një vene vogër, dhe bëm një Partizan, do më thënë. Su kanë deklaru pra, Partizani do bënde një Juventus i vogër. Dhe iku Juventus i vogër që me largim e Iljanës. Dhe Partizani ka një loj identiteti, ka një loj figure, dhe po mundohet. Ka probleme, natyrisht. Nuk është se ka një sezon që këllqyër, por fitoria e nesërme, ose sigurimi i vëndit të retë, në një farë mënyrë e justifiko sezoni dhe problematikën që e ka shëgjëru. Absolutisht, dalja në Europë mbulon letemi gropat e trofeve. Për qënë dhe sinqert dhe konshjent. Dërë tani sinqert ke qënë. Jo, e kisha fjallën këtu. Se gjdo fillim sezoni, themi do dalim kampion. Po. Kjo është një flutë, do thoshon. Që dalësh kampion, do të kesh një skuadrë shumë më të mirë se Skënderbeu. A janë skuadra tona tila? Se Partizani dhe Tirana i dëgjojmë shpesh, ne kemi, do më tëmë, titulli. Po duhet të rrafësh këse pra, që të bësh kampion, duhet të rrafësh Skënderbeu. Mojnë që në gjajës Mojgjit në verdë, me Mojgjit se tonin. Mojnë di se baku që i karikuar vëtë gati të këpes dyshi për të parë ndeshën tonin. Jo se kam përzemër Partizanin si ish futbolist, po teknikisht e shikoj skuadrën më të mirë në arritjen e vëndit të retë, pse e them këtë, e them edhe me një argument se skuadrat që është përforcuar më së mirë në markadën e anarit, duket Partizani, ka zhvilluar lojra jashtë zakonisht mira me Dalipin, me ndryshimin. Me rivalin e drejt për drejt u mund shumë thellë. Po pra, këtë doja toja. Me rivalin drejt për drejt. Pavarësisht, humbjes me Kukë. Ore, unë jam Partizan si të njerë të implementoj lojën time, më mirë të rifëm 4-0, se sa të rrim brapa 4-0, e të rifëm 1-0, edhe po njët a gjërësht. Ore, të implementoj lojën gjithë ditën ikëm pikët. Po, normal, nuk është të implementojë të duash. Gjerti, Partizan i vëmë në përshkët. Ideja është tu që. Pra, është më dobët se Skënderbeu, më dobët se Kuksi. Sot është Gjirokastra dhe në tretë, po. Nuk është turp të mundi Kuksi, po të toja për neshjen me Skënderbeu. Skënderbeu është njërisi të tashmë, në momentet e veda më të vështira me gjithë këto probleme, e nisi dhe pak baku, unë doja të përforcoja këtë, është një skuadrë që ka tërguar si brënda, si ashtë fushë, se kush është, me sjelën e saj, është me të vërtet për të përshëndetur, duke pritur dhe vendimet e gjithë, skuadrë ka qenë në perfekcion, model dhe thoja, edhe në rezultate, dhe jemi këtu gjithë që të flasim, në i moment saktuar edhe ne e kemi paragjikuar, e tha baku me Teutën, me Flamurtarin, janë fakte kokëforta, dhe i themi një bravo Ferit, kjo është shumë e rëndësishme, që të kemi një fair play, që duke pasur garë, futbolit bëhet më i besueshëm, kampionati bëhet më i besueshëm. Pastaj për ndeshjen e nesërme që ta mbyll, sotme, se kemi hyrë, po, kemi hyrë, shikoj një Partizan më të rritur, më të motivuar, dhe besoj që Partizani për mendimin tim është më afër fitores. Më afër fitores, Argit, shkurt. Unë doja ta shëlloja më ndryshe këtë ndeshin që ne e presim sot. Po. Kemi një Partizani që vjen nga një humbje dhe aspekti psikologjik të klojtarët besoj që është i ullët. Nga nga tjetër kemi një Skënderbej që është me kemë në to, ka arritur një objektiv, që është objektivi dalja në finalen e kupës, është shumë afër objektivit të kampionatit, por mendoj që në mënyrë të natyrshme skuadra Partizanit në Skënderbeu si afër objektivit kampionatit
Korça është kampion, por çfarë diskuton? Korça është kampion. Dakor, po mos e diskuton Korça na. Në rregull, Korça vazhdon të tjerë. Do të thia për kampionat. Ja 10 katë bosh, po ja si kur e merr dollar quhet. Po mirë, mirë po. Si teorikisht raportesh si de facto ta marr funa. Ja me bakun këtu. Dakor. Është afër objektivit, më thash lek, është afër objektivit. Në mënyrë. Korça është kampion. Objektivi është ta marrë ta ngrej me dorë ta preki. Ja do marr. Trofeun e merr në Korçë kundër Kukësit. Do jesh në Korçë sigurisht. Do jetë aty do zhurtarizohet kampionati. Në Korçë kundër Kukësit. Ja vështirë. Po, ja vështirë. Po, ta mbaroj Baku. Po, faleminderit. Do të thosh që në mënyrë natyrale duke luajtur me Skënderbeun, skuadra vetëtiu ka rikohet, motivohet dhe do të shohim tash nëse cila është strategjia e Dalipit për të përgatitur manovrën sulmuese, sepse pavarësisht, Skënderbeu ka mungesa, po ka vërtetuar që edhe me mungesa, është ajo skuadër që ditë luaj futbol, ka lëvizje të automatizuara, del në sulm me gjerësi, me thellësi, ka lojtarë që kanë shumë të dhëna të mira teknike, që luajnë mirë një kundër një, dhe dalin shpejt e goli. Pavarësisht se nesër të mbrojtja e Partizanit rikthehet Belisa, dua të theksoj që nëse Skënderbeu, më fal, Partizani kërkon fitoren, duhet të neutralizoj patjetër sulmuesin Sowe, sepse ai nuk luan. E ka neutralizuar. Ai e ka neutralizuar. Okej, mirë. Ai nuk luan, kështu që mendoj që do të jetë pak më lehtë për Partizanin nesër. Kjo është një plus për Partizanin, por nuk mendoj që organika e Skënderbeut këtë kaq firë ndeshjet atyra, se është një organikë këtë. Jo, në fakt, sepse i mungon edhe James, i mungon edhe Mbaj. Si do gjithë nga Skënderbeu, Povis? Seriziteti që ka Skënderbeu gjatë tyre javëve, që është koputur shumë e vërnit, seriziteti që ka me grumbullime që bënë me ekipet, me ekipin, tra njerë në Durës, apo dhe në Korç, grumbullime gjatë gjithë kohës, grumbullime, sepse, si se thamë dhe për objektivin e kampionatit, po thuesa e kanë mbyllur, dhe më thënë, pjesë, kanë dhe kupën, por për respektojnë kampionatin në mënyrë perfekte, për një klub që është serios, me president serios e tjere tjere, super serios. Po e bën këtë gjë deri në maksimum, deri në fund, sepse është momenti që lojtarët edhe lodhen nga grumbullimet, kanë janë familjar, po ti je gjatë gjithë kohës, domethënë ndeshje kupe, ndeshje kampionati, je grumbullim një ditë para, dy ditë para, kupton? Dhe ka një ngarkesë shumë të madhe, nga ana psikologjike, por trajneri Daja po bën një punë mjaft mirë me këto. Okej. Okay. Një seriozitet shumë i mirë. Apo shumë diçka të fundit. Gerdi, më fal, diçka të fundit. Ja, të po. Ajo që të bën përshtypje është që Skënderbeu fazën përgatitore e ka nisur më datën 7 qershor 2017 dhe jemi sot në prill dhe shohim që forma e skuadrës nuk ka pasur ndonjë ashilacion. Është gjithmonë në formë shumë të mirë dhe shpresoj që nesër të shohim një ndeshje spektakolare. Sot. Sot. Kaq. Mirë. Okej. Okay. Natyrisht jemi thuajse në fund një ndër jo pak tifoze që ka kjo skuadër, finalistë e Kupës Shqipërisë dhe shumë afër trofeut të radhës si kampion Shqipërie dhe nga Korça më shkruajnë Baku që jemi ende në dilemë, kemi pak frikë. Natyrisht e kuptoj dozën. Unë jam unë se diun më intereson çfarë shumë nga Korça. Që të thonë, që të thonë, nuk ka problem. Qet fare që ndër pak tifoze, por edhe Albana theksoi që në fillim të këtij emisioni që mbase neve nuk na lejohet, por një ndjesi tifozërie ka dhe është me Skënderbeun. Një prognozë Albana për sot. Partizani, Skënderbeu. Nëse do ta përkthejmë në bazë, unë do ta vendosja 2-3 plus. 2-3 plus. Thot, Albana, natyrisht, ka ndeshje me gola, po dhe një fitore e Skënderbeut. Baku, e frenon Partizani Skënderbeun sot? Të treja rezultatet i ka thash. Efe, këtë? Partizani Dalipit është shumë i frikshëm. Kështu që... Duhet... Qofse do... Partizani Dalipit është shumë i frikshëm, sulmon, ka potencialin për të sulmuar, nuk naqet me pak, pra... Po ti asocioj kësaj mungesat e Skënderbeu, me gjithë Skënderbeu ka resurset nuk disutohet, por është një ndeshje me futbolin e hapur që do luajnë të dyja skuadrat, i ka të treja rezultatet brënda. Dhe kam përshtypjen në bashkim që gjithë ndjekësit që janë Laçi luftëtari me Kukësi kërkojnë fitorin e Skënderbeut. Kukësi jo, po Laçi me luftëtarin më shumë. Po sigurisht, sepse duhet të arlejmë Partizan në prava. Në ato kuota ku janë. Është një ndeshje shumë e vështirë, është një ndeshje që fitohet më tepër me zyrësi.
nëse Partizani do bëj një loj të zgjuar, unë mendoj që edhe mund të fitoj. Nuk besoj si Albana që thotë, për shumë, Lustre, sepse Soe Mungoka, James Mungoka. Pra ato lojtarët që do bëjnë mbi 3 gola... Kjo është vërtet. Kam përshtypjen që mund të jetë me 1-0 me ndonjë ngjesë. Edhe shoqërorët, edhe mbrojtësit me faule apo me gjyte nga larg, kanë shënuar, nuk është kanë shënuar, po edhe unë jam që nesër, e sigurt është që nesër të paktën unë mendoj dhe shpresoj që të bëhet një ndeshje shumë e mirë. Okej, mirë. Jemi thënë se mbylli po mundi. Të mundësh Skënderbeun duhet një normalisht duhet me formën që po kalon duhet një skuadër perfekte. Skuadër e duruar, thjesht maksimum gjatë 90 minutave 100%, por prap themi organika e Skënderbeut është e kompletuar, por kjo është një avantazh për Partizanin, mungesa e Lilajt, e Xhemsit dhe OS është një avantazh nesër për Partizanin. Avantazh natyrisht sot për Partizanin, por ajo që mund të them është fakti që në një situatë e mendoj personalisht mund ta kem gabim gjithë ditën, mbetet një sfidë që për një arsye Skënderbeu nuk do ta neglizhonte kurrë për të fituar. Në orën sot në Selman Stërmasi, pra Partizani për Skënderbeun, po shohim shkurtimisht edhe takimet e javës ardhshme të kategorisë superiore të futbollit shqiptar, një javë shumë e ashpër sepse ka sfida delikate në Korçë. Skënderbeu Kuksi është java e ardhshme, java e 31 e superiores, në Gjirokastër Luftëtari Flamurtari, në Durrës Teuta Kamza, big match, ndeshje bjetese, si kundër dhe në Shkodër, Vllaznia Laçi. Ndeshje delikate, javë e vështirë, ne do të jemi bashkëtu, do të falenderoj të ftuarit e mbrëmjes së sotme, java mbyllet me Partizani Skënderbeu, gjithçka për ta parë, Partizani favorit, luan fushën e vetë, fitoria i bën shumë punë, për balë do të ketë Skënderbeun me shumë ungesa, por do të shohim futbol. Bashkë ndajemi këtu, natën e mirë dhe miru pafshim.